Të nderuar teleshikues, mbrëma nisim emisionin debatin Channel One. Si pjesë e fushatës elektorale, unë kam ftuar 2 kandidat, një Parti Socialiste, një Parti Demokratike, në qarkun e Tiranës. Klootilda Ferhati, mbrëma, mirë se erdhët. Mbrëma, mirë se u gjeta. Dhe Dorian Teliti, mbrëma, mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën. Kjo është një përballje që ata që do na ndjekin do shikojnë se si ju do t'i prezantoni programet tuaja dhe atë që ju u thoni elektoratit. Pyetja e parë për hyrje, si po ecën fushata? Ti je një punëtore e vjetë të partije, po e re si kandidate dhe për median, pavarësisht se ke shumë ngarkuar këto ditë. Si duket kjo fushatë në krahasim me fushatat e tjera? Është një fushatë shumë e qetë, në krahasim me të shkemi parë më përpara. Po që kanë parasyt. Që kanë parasyt në letit, edhe ne gjithashtu. Në fakt është një fushatë e qetë. Njerëzit tashmë, ata që merren dhe janë ndjekës të rregullt të aktiviteteve politike, e shprehin këtë në takimet që ne bëjmë, që kanë një qetësi në të ndjekurit të lajmeve politike apo të takimeve politike, por dhe të tjerët që ndoshta nuk janë dhe aq të interesuar tek politika, e kanë bindje këtë që kjo është një fushatë e qetë. Unë mendoj që në vitin 2017 kjo është një arritje në fakt. Që qetësia e fushatës është faj në thonjza, faj në kuptimin e mirë të fjalës, i marrëveshjes Rama-Basha, apo kështu ishit përgatitur për ta bërë fushatën? Jo, unë mendoj që shqiptarët janë shumë të lodhur nga konfliktaliteti, nga gjua e urrëties, nga show i madh i zhurmës në një fushatë elektorale, dhe ka ardhur koha që të gjithë të kuptojnë që mesazhet, bindjet përçohen dhe arrihen edhe me qetësi, edhe pa shumë show, edhe pa shumë zhurmë. Dhe mendoj që nuk ka ndonjë merit të veçantë ndokush për këtë çështje, po edhe shoqëria zhvillohet gradualisht. Por kam përshtypjen që në fakt ajo situata konfliktuale e çadrës mes bulevardit që bllokoi shumë gjëra në një farë mënyre e uli një çik atë vrrullin e fushatave, sepse në një farë mënyre ishte një fushatë në thonjza e cila i lodhi shqiptarët, kështu që ndoshta edhe ajo ka ndikuar. Jo, socialistët pse u lodhën? Mirë këta që ndajnë atje ditën aty, pse të lodhësh ti? Sepse ne kishim përgjegjësi. Megjithatë ai qet fare nuk është se po lë rahat lësia, po ua tregon çik vendin. Në përgjithësi është një fushatë e qetë, lësia. Nuk mendoj se askush nuk po i tregon vendin. Ka mesazhi kryeministrit. Mos e zini ngoj lësi. Për cilin mesazh flisni? Atë mesazhin e dieshëm që ju dërgoi kryeministri gjithë ju. Nuk kam marrë asnjë mesazh nga kryeministri. Ora ke parë celularin e tij? Mesazhin morën vesh tërë. Nuk kam marrë asnjë mesazh nga kryeministri. Shikoj mirë inboxin. E shikoj shumë mirë sepse jam shumë e kujdesshme të lexoj çdo mesazh. Se elektorati është në këto momente. Megjithatë do kemi. Por unë nuk kam asnjë mesazh, askush nuk po kërcënon askënd, kështu që aq më tepër Partinë Socialiste. Do kesh gjysmën e 2 orëshit për të folur. Zoti Teliti, tha zonja që është fushatë e qetë, sepse e kanë kuptuar njerëzit që edhe janë të lodhur, edhe çadra i lodhi. Kjo është goditje e rëndë për Partinë Demokratike. Kur është fushata e qetë, do të thotë që Partia Demokratike fle gjumë. Jo, në vija të përgjithshme është një fushatë më e qetë se sa fushatat e kaluara, ndonse po të shohim sepse zonja kandidate për deputete bën fushatë në Tiranë dhe Tirana gjithmonë ka qenë karakterizuar nga fushatat e qetë. Edhe ju në Tiranë jeni, por jam qarku i Tiranës, por jam në Kavaj, po të dalësh nga Tirana, sidoqë që situata ndryshon disi, nuk është dhe kaq e qetë sa duket. Kanë ato tensionet, ndoshta nuk ka patur akoma konfrontime, le të themi, që kanë ndodhur zakonisht historikisht, fatkeqësisht kanë ndodhur gjithmonë dhe shpresojmë të mos ndodhin. Sado që ka një farë tensionimi deri diku të lehtë. Megjithatë unë shpresoj që partitë politike me maturinë e tyre ta përballojnë situatën dhe ta vendosin në shinat e duhura për të mos dalë në pjesë konfliktualiteti, dhe unë shpresoj që kjo që do të ndodhi të jetë një fushatë sa më qetë të mundur. Megjithatë, diçka është për të thënë që kemi një ndryshim të mënyrës së bërit fushatë në vitin 2017, pasi siç po ndodh edhe aktualisht edhe nga ana e mazhorancës, tashmë ka gjetur armikun, mazhoranca ka gjetur armikun brenda mazhorancës, dhe për të justifikuar 4 vitet e dështimeve tashmë kanë filluar të bëjnë atë lojën me njëri tjetrin për të shfokusuar vëmendjen. Kjo gjë s'ka për të ndodhur. Pak në sa të jemi ne si opozit, neve do të ngrejmë zërin që ato që ka premtuar mazhoranca të japin llogari për çfarë ka bërë dhe çfarë s'ka bërë, çfarë ka bërë miq dhe të mirë, të marrë lëvdata, çfarë ka bërë keq, të marrë kritikat, në mënyrë që qytetarët. Lëvdata ka shumë pak, lëvdat për shembull gjë pjekuri maturi
pjekuri, le të themi, politike, ishte fakti i rritjes së marrëveshjes. Është një gjë për të lavdëruar nga gjitha palët politike, ku dhe pjesa edhe bazhëranca është pjesë e marrëveshjes. Në këto punë po themu se ajo s'është punë. Nga cilët punë? Nga punë që ka bërë qeveria në 4 vjet, më thuj një. Nga rrug që kishim ne, Partia Demokratike, sloganin ton, tashmë është bërë rrug droga, nga ana e qeverisjes. Realiteti është shumë kritik. Po të dalësh nga qendra e Tiranës, nga kjo qendra e re, tashmë inauguruar, e cila fatkeqësisht dyshoi faqen Tiranës për dekadat e ardhshme, po të dalësh nga qendrat e qyteteve ku janë, nuk kam kaluar akoma, po e kam parë. Mjafton të shohësh rrjetet sociale, media, televizionet janë shumë të, le të themi, janë të lidhin tashmë. Është edhe antare Këshillit Bashkiak, apo duhet të largohesh? I prishin hapësirat gjeografike, kështu që mjafton të shohësh, të ndjekësh rrjetet dhe shikon se çfarë është bërë. Kjo dhe katastrofe, ku vendos 2 palma këtu, 2 palma atje, 4.000 euro një palmë, 3.000 euro një gur, 4.000 euro një shatërvan e kështu me radhë, ku varfëria ka pllakosur gjithë Shqipërinë, është diçka e tmeshme. Mjafton të dilni, unë jam në zonën e Kavajës, e lëvizat të nga cepi në cep ditë për ditë, dhe shikoni mjerimin që ka pllakosur. Njerëz të papunë në masë, varfëria në masë, nuk bën dot 5 metra heci në rrugë, se do kesh 10-15 fatkeqësisht lypsar që të lypin sepse nuk kanë bukë të hanë. Po të pyesësh bizneset e vogla, bizneset e mëdha s'ka shans të shohësh, se janë të gjitha praktikisht janë në prag të falimentit. Të pyesësh bizneset e vogla, sidomos ushqimorët e lagjeve të zonave, janë të tëra me lista maramëndse. Të shohësh listat e tyre është diçka e frikshme. E vërteta ka qenë që edhe listat përpara kanë qenë. Nuk themi që u krijuan të 4 vite listat, por fatkeqësisht të 4 vite janë shtuar akoma dhe më tej. Pra nëse përpara lista ka qenë me 1 milion apo 2 milion lekë borxhe, tashmë lista që shikojmë ne kanë qenë janë me 3, me 4, me 5, madje kam qenë në një biznes të vogël të një fshati të Kavajës, mu afër 5 minuta me makinë, lista ishte 8 milion lekë të vjetra, diçka e pa besueshme. Dhe lista nuk ishte për fotografi. Dhe lista kam shumë fotografi, nuk i kam edhe. Jo, këtë të listës. Kam shumë fotografi, herës tjetër, nëse mund ta publikoj në rrjetet sociale, nuk ka asnjë problem. Se mos e publikoj këtu ti. Po nuk kishte thënë ai kisha marr. Po tani ti un kam 3 ditë që flas me ty. Ajo që është më shqetësuese që nuk janë lista për produkte luksi. Nuk janë lista për produkte të cilat edhe po mos i konsumosh nuk dëshon jetën. Lista është vaj, sheqer, oriz, qumësh, bukë, po miell, thas mielli në masë të shitura, por pa para. Në cilin fshat ishte kjo? Mjafton të shkosh në Synet. Jo, kjo e fundit 8 milionësh. Kjo 8 milion që është në qendër të Luzit vogël, mu aty ke dyqanet të cilat janë me lista maramëndse. Sot ishim në Bago, dje kemi qenë në Golem, është diçka e frikshme e përhapur kudo. Nuk gjen një dyqan që të mos ketë listë dhe ky është treguesi i varfërisë. Dhe varfëria ka ekzistuar edhe më përpara, por fakti është që çdo qeveri hap pas hapi, vit pas viti, me punën që bën, e politika që ndërmerr duhet të ulë nivelin e varfërisë dhe të rrisi mundësi shtresin e mesme, pse jo edhe shtresin e lartë. Tani këtë drejt me këto zonë Teliti është fakti i këtë drejt me të mëtejshëm të varfërisë. Kjo përkthet në dështim. Unë s'po jap fjalën zonjës, po do them ajo ju, tani ju prap ajo. Dakor, ke shumë drejt me këto. Tani ne shpëtojmë po të vini ju në pushtet? Edhe s'u japim votë. Ne nuk premtoj mrekullit. Ne nuk kemi rilindje që jo, atë 8 milionë, çfarë do bëni? Do bëjmë çmos, do bëj politika që do ndiqen sepse kur ti shkon në fshat zoti Qafoku, ti shikon që fshatari ka tokë plot. Përveç problematikës tokë, po tokën e posedojnë fshatarët. E ka me pronësi, çfarë do bëni ju? Duhet subvencionuar fshatarët. Po pse s'keni ju po flisni sikur filloi sot. A më tha çfarë do bëjmë? Jo, po keni qenë ju? Kemi qenë, edhe kemi subvencionuar, edhe janë një sër fermash apo le themi fermerë që kanë zhvilluar biznesin e tyre. Po ajo ka qenë totalisht e pamjaftueshme. Tashmë ne kemi kuptuar diçka. Do të thonë ju pas keni bërë shumë, po duhet bëni më shumë. Kemi bërë absolutisht të mjaftueshme. Kemi bërë, por nuk kemi bërë të mjaftueshme. Dhe ne propozojmë që në 4 vitet të ardhshme ta allokojmë për bujqësinë, për fermerët, për agrobiznesin, subvencione në masën 100 milionë euro. A është kjo diçka që do të mjaftojë? Unë shpresoj të mjaftojë. Nëse nuk do mjaftojë, patjetër që do bëjmë maksimumin ton për ta shtuar të vlerë. Por sot kemi subvencione sot. Po në çdo fshatar që kanë pyetur, në çdo fshat i kanë rënë nga 2 herë gjithë fshatrave të Kavajës, të Golemit, të Luzit, të Synetit, të Helmasit, i bie qark për qark dita ditës duke takuar gjithë qytetarët dhe diskutuar hallë problemet e tyre dhe për të prezantuar platformën tonë. Nuk kam një që të më thotë, nuk kam takuar një deri më sot që thotë kam marrë një lek subvencion nga qeveria. Qeveria ma subvencione jep. Është e vërtetë që jep subvencione, por nuk e jep për fermerët e thjesht, po e jep për grumbulluesit. Kjo është një skemë e dështuar. Favorizon biznesmenët e fuqishëm, ai që ka aftësi të grumbullojë mallin, produktin e bërë nga fermerët, dhe fermerët detyron ta shesin domatin me 100 lekë, 150 lekë, ato qumshin me 70 lekë, më thënë është diçka vlerë e cila është totalisht e pamjaftueshme për të mbuluar kostot.
A fiton fermeri këtu? Nuk fiton fermeri. Ne duhet në skemën tonë kemi subvencionimin në input. Çdo thot, jepet paraja fermerit për çdo dynim tokë, për çdo hektar tokë, në varësi të kulturës që ai do të prodhoj, apo nëse do ketë një agrobiznes, apo nëse do ketë krer lopësh apo dhish apo delesh, të subvencionohet sipas normave dhe sipas praktikave më të mira ndërkombëtare. Por bujësia ku jetojnë 47% sot realisht të qytetarëve shqiptar. Kjo është e verifikuar kjo 47% që? 47% pas shifrave të statit. Të statit. Instati deklaron 47% jetojnë, 48% falni jetojnë në fshat. Pjesa dërmuese e tyre, 99% prej tyre merren kanë një tokë që mund ta zhvillojnë. Atëherë hajde ti mbështesim, sepse kjo edhe zhvillon fshatin, edhe zhvillon jetesën e tyre, por na heq edhe efektin pasaj të migrimit nga fshati në qytet, ku neve kemi fshatra me nga 50 shtëpi, ku 30 prej tyre janë të braktisura, dhe kemi shtetin e Tiranës apo qendra kryesore, të cilat janë të mbipopulluara. Këto janë politika afatgjat që duhet të ndiqen, të nuk janë gjëra që zgjidhen me një të rënd të lapsit apo me një të kësitur të gishtave. Këto janë gjëra që duhet të merren. Ka të drejtë Rama kur thotë më duhen edhe 4 vjet të tjera. Rama mund të kërkonte edhe 44 vjet të tjera nëse 4 vjet e para do t'i bënte shumë mirë. Qoftë do të merrte premtimet e veta që premtoi zoti Qafoku dhe të thoshte: "Zotëri, unë 2013 ju premtova 1 2 3 4 5, që mund t'i marrim me radhë. Ju premtova investime në bujësi 160 milionë euro. I ke bërë si ke bërë, nuk i ka bërë. 40% të kësaj të vlerës ka alokuar. Premtoi shëndetësinë falas, mos u hyn diskursi, është shëndetësi e falur, jo falas. Nuk është falas për shqiptarët, por shëndetësi e falur për 5-6 klientë të tij. Ka lënë te pjesa investime publike. Fatkeqësi e madhe që në 4 vite nuk shohim një investim serioz në Republikën e Shqipërisë, por shohim vetëm fasada, palma dhe sheshe qytetesh. Nuk jetojnë njerëzit vetëm në qendër të Tiranës, nuk jetojnë vetëm në qendër të Kavajës, nuk jetojnë vetëm në qendër të Vlorës, nuk jetojnë vetëm te pedonali e Durrësit, por qytetarët jetojnë në gjitha në mban Shqipërinë. Dhe çdo qeveritar, çdo kryeminist që është drejtuesi i qeverisë, është kreu ekzekutivit, duhet të ketë prioritet qytetarët. Jo të ketë vetëm 1% të sipërfaqes, 1 të 100 e sipërfaqes, dhe thotë, është bukur qendra e Tiranës, është bukur qendra e Kavajës, është bukur qendra e Durrësit, por ama ju 99% të tjerët rrini në mjerim, rrini në papunësi. Okej, se duhet vë regjizor të lutem. Mirësh me kohë fajkisht. Duhet ta vëmë me kohë se nuk mbaron Partia Demokratike, Partia Socialiste e ka marrë çiklet. Fatkeqësisht jo për zonjën, su për zonjën kam respekt, por Partia Socialiste, partia që përfaqëson majoranca, na ka dhënë aq shumë, le të them, material për diskutuar fatkeqësisht, se duke parë se qytetarë kemi humbur plot 4 vjet, 4 vjet. Okej, japim fjalën zonjës. Shumë qetë qëndrove, ose tani do shpërthesh kështu me gjitha këto akuza, ose nuk e di. Qarë? Nuk kam se shpërthej, sepse doja të dëgjoja deri në fund për hir të respektit. Jo, tani deri në fund mbarondaj, në 11-10 mbarondaj. Po e dëgjoja për të kuptuar se deri ku do shkonte recitimi opozitar për të hedhur banjt edhe për ta nxirr çdo punë të kësaj qeverisie. 3 minuta ke kohë, ëh? E kuptoj, jo, e kishte më shumë. Do më japësh më shumë kohë mua. Foli 2 herë nga 3 minuta. Mos hum sekonda, vazhdo. Unë jam dakord me ju që opozita sigurisht këtë rol ka, të nxjijë gjithçka, por edhe në këtë mënyrë se si po flisni ju, është diçka e cila bie poshtë me shumë fakte edhe statistika, të cilat janë tashmë të verifikueshme dhe unë i them me përgjegjësi të plotë. Në radh parë, trashëguam në vitin 2013 një shtet të gati në faliment. Kishit 4 vite ju që qeverisni dhe kishit 720 milion euro ndaj privatit. Nuk i kishit shlyer kurrë. I kishit krijuar një grop këtij shteti me 150 milion euro në vit nga energjia elektrike. I trajtonit njerëzit sa të nënës, sa të njerëkës. Njëri paguante detyrimet dhe faturat, njëri si paguante. Shikoni vetëm Bashkinë e Tiranës dhe disa bashki të tjera se si janë arkëtimet e të ardhurave nga taksat lokale dhe nga detyrimet në kohën tuaj dhe në kohën aktuale. Krahasimi 4 vjet me 2 vjet, diferenca si nata me ditën. Shikoni investimet publike, shikoni dhe elemente të tjerë të cilët kur ne e gjetëm shtetin mbas kohës tuaj, unë si ndërpreva, u gjendëm përballë një situate që pavarësisht aftësive tona, që janë si nata me ditën me aftësitë e forcës tuaj politike, duhet të bëheshin kaq shumë punë për ta vënë shtetin në binar. Për ta vënë shtetin binar, për ta bërë shtetin shtet. Sepse pa shtet nuk mund të kesh as zhvillim ekonomik, as punësim, as mirëqenie. Thatë që sot njerëzit janë të varfër edhe nuk përmundën do të paguajnë ato 8 milion lekë të cilat ju i gjetët në këto fshatrat e Kavajës. Edhe unë shkoj Kavaj shpesh për efekt të lidhjeve të mia me atë qytet. Dhe 8 milion, po dhe fshat pra,
8 milion që thoni ju, nuk është xhiroja e atij biznesi vogël. Sepse biznesi vogël deri në 8 milion lek, që ta dini, ka një lehtësi tatimore nga kjo qeveri. Ne kemi bërë zero biznesin e vogël deri në 0 deri në 5 milion lek, ka bërë 0% tatim fitim për biznesin e vogël. Dhe nga 5 deri në 8% paguhet 5%. Po flasim për njerëzit që nuk kanë fuqi të blejnë dot. Një person që ka 8 milion borxhe në një biznes të vogël, kur një biznes i vogël, xhiron vjetore e ka maksimumi 8 milion, është një fakt që ju e thoni këtu për show dhe nuk është i vërtetë. Flasim për investimet publike. E fuqisë reale blerëse të konsumatorëve. Flas për faktin e investimeve publike. Projekti rilindjes urbane e ktheu qytetarëve hapësirën publike të cilët ju e kishit lënë të trajtohej si pronë askujt. 9.000 ndërtime pa leje kishit lënë të lulëzonin në hapësira publike. Ja kthyen qytetarëve këto hapësira. U kthye kjo hapësirë. Do ta mbaroj edhe këtë fjalën se ja le 2 herë zotëri. Jo, 2 herë për efekt të radhës, jo për efekt. 41 miliard lekë të investuara në projektin e rilindjes urbane nuk janë thjesht investime për rrugë, sheshe edhe në kavaje ke projektin e rilindjes urbane, jo vetëm në qytet, por edhe në fshatra në rrugë. Dhe ky investim është kryer nga projekti i rilindjes urbane, jo thjesht e ka bërë të bukur siç e bëni juve, që është bërë rruga e bukur apo është bërë palma. Ju duhet kuptoni. Po të shohësh si ka rënë palma në mes të qytetit. E kupton që 4.000 euro të hedhur atë dhe shqyr zotin. Se dita unë ta bëj zhurmusin. Nuk keni modelin e zhurmusit të cilin unë nuk e pranoj. Më lërë të mbaroj. Mashtrimet që ju, se ju e keni etik të partisë tuaj në thonjza mashtrimin. Pra, ai projekti i rilindjes urbane, ai zhvillim, ai investim, çfarë bën? Bën që të gjitha bizneset lokale, vlera e pronës, rreth e rrotull investimit publik të rritet. Rritja e asaj rrit biznesin, rrit punësimin, rrit përqendrjen sociale, rrit të ardhurat e pronarëve, e bizneseve dhe familjarëve, jo rreth qendrës. Ne kemi shtruar kilometra të të rrugë, 2 fishin atyre që keni bërë. Ne kemi, me projektin e rilindjes urbane, kemi 41 miliard lekë investime. Vetëm sheshe qytetesh. Apo s'ka fjala jote, merrni statistikat, shikojeni. Po nuk ka se një shon gjithë ditës, nuk ka. Në fal. Qytetarët që po na ndjekin e dinë të gjë. Ju sritët një herë rroga. Në 4 vite, ne rroga nuk rritëm, po në kemi paguar rroga, aq sa kemi paguar ne për rritje për 1 vit. Ne kemi rritur rrogat e infermierëve, policëve dhe rrogat e nivelit informuar nga ana financiare, ndoshta është mungesë informacioni, po vjen keq për ju. Jo, ju si jeni informuar dhe ose nuk doni ta pranoni këtë fakt. Dhe sot mund të pyesni shumë mirë policët, mësuesit, infermierët se sa e kanë rritjen e tyre. Me që të shpjeguat fakte, isha tani në një takim me banorët e 110, takova një roje shkolle tha dua t'ju falenderoj për rritjen e rrogës time 36%. Ishte mësuar me rritje 2%. Ishte familja Lezo. Ishte mësuar me rritje 2%. Rritja 36% për ne ishte një rritje të cilën nuk e kishim menduar ndonjë. Ishte diku ke 40.000 lekë, 48.000 lekë, 50.000 lekë të vjetra. Por s'kishin marrë asnjëherë një rritje rroge të tillë, e cila për ishte i lumtur ai me këtë, Klotilda? Po, këto janë mundësitë e shtetit. Po ju them edhe një herë, sepse të flasësh, jo, më fal tash. Të flasësh edhe të bësh teorira se si mund ta menaxhosh më mirë diçka, të gjithë e dim, jemi të studiuar, kemi lexuar. Por të shohësh me mundësitë që ke, me atë katrahur katastrofike, siç e la gjendjen Partia Demokratike, qeveria Berisha, edhe të fshehur si gjendje, as gjendje të cilën e njëjtë. Po, ju kur erdhët ju mbështet viti 0. Mano Klotilda çe keni këtë? Jo viti 0, minus 0. Po çe keni këtë? S'ka punuar njëri në këtë vend. Me reformën kundër informalitetit, ku konkurenca e pandershme midis bizneseve ekzistonte sepse ju kishit lënë njerëzit të punonin si sklever, pa paguar sigurime shoqërore shëndetësore, të merrnin njerëz në punë dhe mos ishin të deklaruar në dhurat e punësimit. Oqa, sepse tani do ta vëmë si rregull. Ju e kishit lënë energjinë në kolaps. Po të respektoj si zonjë. Po ju respektoj si zonjë, po s'e thonë që ju do të vazhdoni. Okej, Klotilda, vazhdoni. Do ta mbyllim dhe do vëmë rregull dhe do vëmë rregull. Ta vije shtetin në binar. Ta vije shtetin binar, ashtu si çelat ju, të bësh gjithë ato reforma. Mos kujtoni se 4 vite mashtrime, 4 vite mosmarrje premtimesh, 4 vite abuzime me qytetarët. 4 vite prishje ndërtimesh, 4 vite heqje njerëzve nga puna,
4 vite mos krye investimesh publike. 4 vite, jo ti son, të lutem se të dëgjova. Të dëgjova, të lutem mos ndërprer. Se modeli ynë s'krahasohet me tuaj. Mos përfito nga fakti që jeni zonë, edhe unë për respekt nuk mundi president. Të lutem. Atëherë të lutem. Fal reformave që kemi bërë për barazin gjinore. Gratë dhe burrat janë barabartë në politikë. Të lutem mos ndërhyjni atëherë. Atëherë mos ndërhyjni. Ju më ndërpreti pare. Atëherë ju lutem mos ndërhyjni. Nëse flisni për modelin e njerëzve që hiqen nga puna, ju jeni modeli i keq që i keni hequr. Ju assiguroj jam i Zotit për të ndërprer, si jo. Këtë gjë ju assiguroj. Për respekt, ju lutem mos vazhdoni. Atëherë, nëse doni të vazhdoni, nëse doni të vazhdoni, gabimin e fakteve të pavartëta. Nëse doni të vazhdoni, 4 vjet t'i fshini, 4 vjet abuzime me qytetarët, 4 vjet fillim të varfërisë, 4 vjet mos rritje pagash dhe pensionesh, sepse janë mashtrimet që qytetarët ndjejnë. Të themi çfarë duam ne politikanët. Le të dalim të themi që bota është shumë e bukur, Shqipëria është bërë Zvicër. Nuk na beson njerëz, po flasim për ekonomi. Se po flasim për ekonomi. Dhe kur flasim për ekonomi, po flasim për dollapin e bukës. Dhe kur flasim për dollapin e bukës, çdo kush e ka ditë për ditë, mjes, drek, darqe, shikon. Kështu qofse neve vim këtu dhe mashtrojmë për ekonominë, ju asigurojmë, jo nuk të fal fare, të lutem, mos ndërhyj. Po pse? Nëse ne vazhdojmë dhe mashtrojmë, do të thotë që neve jemi bërë budallëj në sy të publikut. Megjithatë, të thua shu gjet katrahur, kjo është bërë një lojë tashmë gjithë. Ky është ta tregoj pak regjia, ju lutem. Ç'është? Regjia, le ta afroj. Po. Kamera, ju lutem. Le ta afroj. Është i bërzylyk, logo e Partisë Demokratike, voton numrin 6 Republika e Re. Po shqyq doli PD ose ngelet Republika e Re, Republika e Re. Shqyq. Aq të vogël je let vendin PD. Ne kemi ruajtur ngjyrën blu. E kemi ruajtur ngjyrën blu. Po jo se mund të hiqet dhe ngjyrën ju, po. Relindja bëri ma vit kuqet. Punë e tyre. Po e keni hequr simbolet e PD-s, ku i keni? Nuk mund. Zoti Teliti, ku i keni simbolet e PD-s? Aty që ka katandisur, duhet një zoom i madh aty, i nderuar kameraman. Bërzyliku ja ku është? Bërzyliku ngelet, zoti Qafok. Atëherë, nuk mund të justifikohen për kreditimin aktual sot ekonomisë, që është një nga faktorët ky që zhvillon ekonominë, nuk mund të krenohen sot, sepse sot e kanë më të ulët se qershori 2013-s. Hapni bankën e Shqipërisë, burim zyrtar, kreditimi aktual sot në këtë moment që ne flasim, është më i ulët sa i muaji famkeq, qershori viti 2013, muaji i ndryshimit. Po flasim për klimën e biznesit. Nuk ka biznes që nuk ankohet për taksidarët që i vinë dita ditës te dera. Kanë qenë dhe përpara. I vinin, por janë shtuar, pra neve nuk themi që ka qenë mrekulli përpara. Edhe që qeverisë to ka pasur problematika sa të duash. Por në vend, mbani ju përgjegjësi për ato 4 vite? E morëm në përgjigjen, e morëm nga qytetarët. Po tani ne prap t'u japim. E morëm nga qytetarët. Erdhi rilindja në pushtet. Prap t'japim. Erdhi rilindja në pushtet. T'japim votën njerëzve që ishin përgjegjës. Dhe kishte detyrimin, erdhi rilindja në pushtet, kishte detyrimin që çdo akt të shkelje të ligjit, ta kallëzonte në prokurori, siç bëri me mira raste. Gjyqësori pastaj bën pjesën e vet. Shumë mirë bëhet që do bëjmë edhe ne që do vim pushtet. Në rast se do konstatojmë, do kallëzoj prokurori. Nuk kemi ne që vendosim drejtësinë. Drejtësinë e vendos sistemi i drejtësisë, që shqyrë Zotit tashmë, të dy palët të mëdha politike, mazhrancat e opozitës kanë gjetur gjuhë për të ngritur një sistem drejtësie me konsensus të gjerë politik. Flasim për investimet. 1-0, stop. Do ta bëjmë me rregull, të lutem. Ju për ekonominë. Se unë vetëm ish ministrin Ahmetaj dëgjoja që ekonomia shqiptare është në rritje. S'kam dëgjuar njëri tjetër. Pyetja ime që do ta konsumosh edhe në 3 minuta, si ka qenë ekonomia shqiptare në këto 4 vjet dhe shqiptarët në këto 4 vjet ose mbas 4 viteve a jetojnë më mirë përpara se 4 viteve? Ka diskutim. Unë jam juriste, nuk mund të flas dot në gjuhën e shifrave, por nga të gjitha raportet që përcillen qoftë nga institucionet vendase po dhe në ndërkombëtare, rritja ekonomike në Shqipëri është pa diskutim shumë e lartë se në kohën para se qeveriti ishte. Sa zyrtarisht sipas jush? 3.8%, ndërkohë që ne pretendojmë që të punojmë 3.4. Referoj shifrave zyrtare të qeverisë. Unë po tregojmë shumë e zyrtar. 3.4. Po, 3.4 është rritja, 1.sa që më përpara. Për vitin 2016 apo jo? Ndërkohë që ne, sipas programit ton, me programin që paraqesim qytetarëve, synojmë ta çojmë atë në nivelin 5.5%. Tani, për të qenë sinqert, sepse nuk kam dëshirë që ta bëj këtë një luftë debati midis kolegut opozitar, sa të mirë, sa të këqij. Unë dua të jem shumë e sinqert me ju. Ka një logjik në çdo gjë që flasim. Ne nuk pretendojmë që Shqipëria sot është fushë me lule. Sot Shqipëria nuk është sigurisht vendi më i mirë në botë, por Shqipëria është pa diskutim më mirë se ç'ishte në 2013. Sot Shqipëria është një vend ku shteti po funksionon në çfarë forme?
Sot të gjithë po janë të barabartë para ligjit. Sot askush nuk ndërton dot pa leje. Sot askush nuk guxon të mos e paguaj faturën e energjisë elektrike apo faturën e ujit. Ato të energjisë keni shumë të drejtë dhe keni bravo. Nuk po mundet të shkeli ligjin atë mos paguaj taksat. Sot nuk është e vërtet që tatimorët të rrinë 1-2 në biznes, sepse informatizimi dhe lehtësirat fiskale të reformës fiskale kanë bërë të mundur që të rriten kriteret e mënyrës së riskut se si të kontrollohet një biznes, por pjesa më e madhe e bizneseve nuk kontrollohen më sipas asaj që paraqitet Nuk është biznesin e vogël. Biznesi i vogël kontrollohet dita ditës në mënyrë abuzive. Lehtësirat fiskale që kanë të bëjnë me kthimin e TVSH-s, kryesisht për eksportuesit, kanë bërë të mundur që ekonomia të ketë një ecje. Ne sot kemi rritje të eksporteve në bujqësi me rreth 38%. Ne sot kemi 58% rritje në produktet në tekstile, në prodhimin tekstil. Sot ne kemi rritje nga të ardhurat e turizmit në 38%. Pra, të gjitha këto shifra që u tregojnë që ajo që është për ne prioritare, fakti të pasurit shtet, fakti i të pasurit, një qeverisje e cila është e ndërgjegjshme për faktin se çdo kusht është i barabartë para ligjit dhe ligji duhet zbatohet, sjell pikërisht atë që të ketë. Po si është i barabartë para ligjit? Ju nuk keni një zyrtar që nuk e keni çuar në prokurori në këto 4 vjet që është i Partisë Socialiste. Si mund të quhet barabartë? Unë kam pyetjen tjetër. Në 4 vjet ju vetë si majorancë nuk quat në prokurori një zyrtarin tuaj për një abuzim me detyrën. Si ka mundësi i quani të barabartë? Kjo që thoni është shumë e përgjithshme. Ne kemi shpjeguar linjën tonë qeverisëse, sepse ajo që thoni ju është një ranë. Linja jonë qeverisëse ka qenë e tillë. Jo, kjo tregon se janë barabartë para ligjit. Jo, pa diskutim që janë gjithë barabartë para ligjit. Zero tolerancë ndaj atyre që shkelin ligjin, ndaj atyre që abuzojnë. Bravo, edhe me energjinë elektrike, bravo, edhe me ndërtimet pa lejë, bravo. Janë identifikuar e ndjekur, nëse keni në rast konkret që ju e dini që ka ndodhur dhe nuk e kemi çuar ne para drejtësisë, na e thoni se kështu me përgjithësi është perceptim, nuk është fakt. Jo, o Klotilda, një zyrtar tuaj, vetë ju, qeveria, ministrit tuaja, po mos thoni rastin konkret. Nëse unë do të thosha, që një zyrtar ka shkelur ligjin dhe ky zyrtar është mbrojtur apo nuk është proceduar nga ana jonë, atëherë po do të mbaja përgjegjësi, do të shpjegoja. Po nëse s'ka një rast të tillë, s'mund të thoni kështu përgjegjësi. Zonjë, të kërkoj ndjes, do kemi ndërprerje publicitare për të kaluar fjalën. Publicitet. Zgjidhja është fare e qartë. Ne kemi prioritet absolut ekonomin, ne kemi prioritet absolut punësimin, punën dhe mirëqenien e njerëzve të thjeshtë dhe punëtor, të Dibrës, të Bulqizës, të Klosit, të Burrelit dhe të mbarë Shqipërisë. Dhe kjo kalon përmes një plani ekonomik të ndërtuar nga ekipi më i mirë i ekonomistëve shqiptar, me mbështetjen dhe vullat e drejt për drejta të këshilltarëve ekonomik të kancelares gjermane Angela Merkel, që janë dërguar pranë Partisë Demokratike për të ndihmuar mua dhe ekipin tim me këtë plan ekonomik. Edi Rama nuk merr vesh nga ekonomia. Bën premtime dhe nuk i mban. Tani merret plan ekonomik nuk ka. Keni dëgjuar ju thotë gjë për ekonominë këto 3 javë? Keni dëgjuar apo jo? Nuk ka. Tani merret me planin ekonomik të opozitës. E para nuk e kupton. E dyta kujton se janë premtime, nga që vetë e bëri me premtime, e bëri me lojra, tani thot edhe këto janë premtime. Lulzim Basha nuk ka premtime. Unë kam plan ekonomik, të gjitha lidhen bashkë me njëra tjetrën dhe të gjitha funksionojnë dhe do të rindezin motorët e ekonomisë shqiptare. Plani ekonomik përbëhet nga këto shtylla kryesore. E para, ulja e TVSH-s dhe taksa e sheshtë 9%. Ulja e TVSH-s që është 20% dhe që e paguni për çdo mall që bleni, do të ketë efekt të drejt për drejt që ju në xhepat tuaj gjithë shqiptarë do të keni 400 milionë euro më shumë në vit, para që sot ja paguani në mënyrë të fshehtë, përmes kësaj takse të fshehtë, që e paguni për çdo prodhim, për çdo shërbim. Këto 400 milionë euro nuk do të jenë më në xhepat e taksidarëve, që i çojnë pastaj në buxhet, i merr Edi Rama dhe i bën rilindje urbane, por do të jenë xhepat tuaja për t'ju ndihmuar ju të rrisni fuqinë blerëse dhe konsumin, përmes rritjes së konsumit
do të rritet kërkesa për prodhim dhe kërkesa për prodhim është çelësi i rritjes ekonomike. Kërkesa për prodhim gjeneron kreditim, gjeneron vende pune, çliron energji pozitive, ndes motorët e ekonomisë, ndaj ulja e TVSH-s do të jetë revolucioni i vërtet fiskal që u do të ndërmarr që javën time të parë në zyrë si kryeministri i Republikës së Re. Faleminderit, zoti Teliti, për ju, për ekonominë. Në vijim të fjalës të kolegës majorancës, e cila fol për rritjen ekonomike. Po, është vërtet, viti 2016 karakterizohet nga rritje ekonomike, vlerësohet në masën 3.4%, por i them kandidatës për deputete që nuk bëhet vlerësimi me një vit. Po të marrësh me gjithmonë vlerësimet bëhen në mesatare të mandatit qeverisës. Mesatare e mandatit qeverisës aktual të rilindjes është afërsisht 2.2-2.3% rritje ekonomike dhe kurse mesatare e qeverisës më pashme është afërsisht në masën 4.2%. Dhe po të marrim një vit të caktuar dhe krahasojmë me një vit që çdo të krahasoj zonja me vitin 2016, atëherë ta krahasojmë me vitin 2008, kur rritja ekonomike ka qenë afërsisht në masën 8%. Por megjithatë, për efekte krahasimore, nivelet krahasimore merren me periudha 4 vjeçare mandate për mandate me mesatare. Për mesatare jemi 2 herë më shpejt në të kaluar dhe do të jemi përsëri dhe kur vim në pushtet sesa rilindja. Për sa i përket rritjes së pagave, përsëri mos u krahasoni me ne. Mos u krahasoni me ne se kemi qenë ne ata që kemi dyshuar pagat e mësuesve, të mjekëve, të infermierëve kështu me radhë. Ju i keni rritur me 10-15%, i keni rritur me një normë më të ulët se sa fuqia reale blerëse e humbur. Me bazuar në vetë të dhënat e statit, zoti Qafoku, shumë e thjeshtë verifikueshme, në 4 vitet e qeverisë së rilindjes, çmimet për produktet bazë, arsimit dhe shëndetësia arritur në masë 20-21%. Do thotë që nëse do kishte rritje pagash tash në para 3 muajsh, do ndodhte që fatkeqësisht qytetarët shqiptarë do të ishin ata që janë punësuar në shtet, do të ishin 20-21% më të varfës, do konsumonin më pak. 20-21% për efekt të rritjes së çmimeve. U bë rritja mesatarisht me 10% gjatë 3 muajve të mëparshëm, dhe nuk themi që qytetarët shqiptarë kanë humbur një fuqi blerëse për 20%, pra konsumojnë 20% më pak, por realisht konsumojnë vetëm 10% më pak. Kalojmë te pensionet, rritja e pensioneve që është bërë gjatë këtyre viteve, që ka qenë thjesht indeksim me normën e inflacionit, madje në ca raste as indeksim me normën e inflacionit, ka qenë diçka më ulët, mesatarisht është 7 deri në 8% rritja e përmbledhur e gjithë 3 viteve të fundit të qeverisë së rilindase. Përsëri çmimit ka rritur me 20-21%. Pensionistët sot konsumojnë 14% më pak. Janë 14% më pak konsum për pensionistët, dhe prandaj çton ato listat e borxheve në përse janë 650.000 pensionistë në gjithë Shqipërinë. Për sa i përket taksave, mos flasim për taksa, çdo taksë. Ju keni pasur lista, ëh? Patjetër më thash vetë pranoj kemi pasur, por detyra e qeverisë është ta ulë listën vit pas viti. Jo ta shtoj listën muaj pas muaji apo ditë pas dite. Për sa i përket taksave, mos u hyn pjesës taksave, sepse për taksat tashmë e din çdo kush që taksat janë barra, jemi vendi i parafundit në rajon, ose ta themi ndryshe i vendi i dytë në rajon për taksat më të larta. Vetëm Bosnia e Hercegovina ka taksa më të larta se ne. Maqedonia, Malezi, Kosova, Serbia, e gjithë vendet e tjera kanë taksa më të ulta. Për sa i përket rimbursimit të TVSH, sepse këto janë krenaritë e qeverisë aktuale. Kemi rimbursuar TVSH-n thotë. Ti referohemi përsëri të dhënave zyrtare të Ministrisë së Financave. Çfarë është rimbursuar TVSH? Ja 30 sekonda lutem. Çfarë është rimbursuar TVSH? 30 sekonda mbaroj. Çfarë është rimbursuar TVSH? Të lutem, jo të lutem, ta mbaroj sepse bie gjithë kazusi, pastaj gjithë arsyetimi. Tani ne çfarë bëjmë? Rimbursimi të TVSH. Le ta marrë zonja një minutë më tepër pastaj. Rimbursimi të TVSH mesatarisht në vitin 2016 është rimbursuar muaj për muaj 7.5 milion dollar. Muajt tonë të famshëm të keq qeverisur nga ana jonë sipas majorancës të muajit të fundit të qeverisës tonë, rimbursoheshin 8 milion dollar në muaj. Pra, sistemi në letra shumë i bukur, rimbursimi të TVSH-s, realisht rimbursimi të TVSH-ja jepet më pak se më përpara se ato muaj të keq qeverisës tonë. Dhe njëkohësisht nga ana tjetër, nëse Shqipëria që ka që begat dhe ka që mirë, ore çan ta 300.000 shqiptarë që duan me ikja Shqipërisë apo kanë ikja Shqipërisë. 100.000 kanë kërkuar azil. Kjo është reflektim i situatës ekonomike. Njerëzit janë të pashpresë dhe hikin, marrin valizhet gra dhe hikin jashtë Shqipërisë. Bëke shumë mirë punë pozitari Dorian. Juve zë, çe qesh? Faleminderit për vlerësimin. Nga ekonomia. Unë bëj detyrën e qytetarit, jo thjesht opozitarit. Po, e di. Të vërteta thash, gjithë të tëra të verifikueshme. Po, s'e zgjumi ti për qytetarit. Të tëra të verifikueshme të vërteta. Nëse nuk ju pëlqen të vërteta, s'është problemi jon, është problemi juaj. Ore, ke me këtë, jo me mua, ore. Është
I çdo kujt që nuk i pëlqen e vërtetë. Nga ekonomia do kalojmë te shëndetësia. Edhe pse nuk keni ekspertë e shëndetësisë, Partia Socialiste bëri një super premtim. Në këto 27 vjet nuk është bërë ndonjëherë një premtim i tillë. Kam dëgjuar dhe kemi dëgjuar shumë premtime, por shëndetësia falas është unikale. Dhe jo vetëm që nuk e mbajt atë premtim, por shëndetësia nuk është sot në nivele normale, ose shëndetësia nuk është se ka ndonjë përmirësim të dukshëm, sepse i thonë dhe 4 vjet më shumë. Është një lloj sikur të thuash ajo që thoshte Partia Demokratike, kemi futur internetin në shkolla. Ajo është edhe zhvillimi i teknologjisë. High-tech-ut nuk keni çai bëni ju. Edhe kjo punë. Shiko, se në qoftë se do flasim me atë gjuhën e, siç e thash dhe më parë, që çdo gjë do nxihet. Ky është një debat pastaj që ka dështuar që në fillim. Qoftë se flasim me gjuhën e teknikës dhe të shifrave, duhet që të jemi dhe të barabartë. Unë jam gazetar, duhet të jemi të barabartë, sepse duhet kishit, nëse doni të flisni për ekonomi, për shifra, duhet kishit marrë 2 persona me background ekonomik. Nëse doni të flisni për programet e partive, sigurisht se secili ka hapësirën e tij të flasë. Meqense ju e drejtoni këtë emision, unë po ju kthej përgjigje pyetjes tuaj. Do vish ta drejtosh ti? Ju thoni që për shëndetësinë. Sot në Shqipëri, të gjithë kategoria e qytetarëve nga mosha 35 deri në 70 vjet kanë shërbimin falas të mjekut të familjes dhe të gjitha ekzaminimet bazike falas. Nuk është dot për të gjithë popullsinë, për faktin e thjesht sepse, siç e u thash edhe një herë, po askush nuk do ta kuptoj, aq më tepër kolegu opozitar, këtë gjë, që nuk është e thjesht të arrish, të realizosh atë që do të bësh, duke marrë një qeveri të cilën kur e merr në pushtet, me logjikën e një politikani të përgjegjshëm, mendon që me gjitha defektet që ka patur shteti, në 2013 që e morëm ne, do ketë pasur një normë reale dhe logjike të qeverisjes. Jo një keq qeverisje ashtu siç e gjetëm ne. Ja u thash dhe një herë dhe juve nuk ju intereson asnjëri. Ne gjetëm një sistem të rënuar shëndetësor. Ne gjetëm një sistem. Ka qenë PS në pushtet, o Klotilda. Ka qenë PS në pushtet. Më fal, unë po flas për 2013-ën. Po ju thoj gjetëm, si e gjetëm në Shqipëri një sistem. Juve sot jeni dëshmitar, keni sy të shikoni. Shkoni sot në QSUT. Shkoni ato spitale të reabilituara, shkoni qendrën e urgjencës kardiake, e cila nga një tmerr i mëparshëm, ju po mbyllni urgjencën e Tiranës për të bërë pallat. Ju po mbyllni urgjencën e Tiranës për të bërë ndërtim pallat. Ore, do bësh shumë. Për disa miliona euro në xhepin tuaj, jo tëndin, ë? Po vjen keq tash. Për tash ty mos të di keq fare. Ti e nxive. Fillove të bëj analiza. Keni përgjithësuar buxhetin e situata teknike, do të nuk e mbulon dot. Lor dhe mua të flas tani. Hap financat publike, dhe është përgjithësuar buxheti i urgjencës. Fare normale. Ka drejt. Tash unë nuk dua, Ka drejt. Bëj mua bet kafeje, pazari, stop. Bëja flit ti atëherë. Jo, ke shumë drejt. Nëse jemi secili në pozicionin e vet. Fjala për ju. Po dua t'ju shpjegoj me shumë qartësi. Ta bëjmë të thjeshtë atëherë, ta kuptojnë dhe qytetarët. Në qoftë se sot mosha 35 deri në 70 vjet ka mundësi të ketë mjekun e familjes falas dhe ekzaminimet bazike falas. Sot ne kemi arritur 85% të atij premtimi. Nëse sot shkoni në spitale, do të shihni që shumë prej spitaleve nga investimet tona i është kthyer faqa. Shkoni në QSUT, shkoni në pediatri, shkoni në urgjencën kardiake, shkoni në spitalin onkologjik, shkoni në spitalet të tjera rajonale dhe shikoni se si ka ndryshuar dhe shërbimi dhe pamja e këtyre spitaleve dhe mënyra se si u shërbehet qytetarëve. Përveç këtyre, vllai deputetit tuaj di për shkak të mungesës së IMM-s apo është operuar në spitalin onkologjik të Tiranës dhe nuk kam pasur asnjëherë mendjen të ndroj vend dhe të shkoj në një vend tjetër sepse më shërbyer shumë mirë dhe s'kam qenë fare prezente atje. Pa e ditur njëri që ishte mamaja ime, se mund thoni që mund ta ditë që ishte mamaja ime, nuk lindi dhe e kanë shërbyer në mënyrën më të mirë, siç nuk e kanë shërbyer vjerin tim të ndjer, gjatë mandatit tuaj të Partisë Demokratike kur na është dashur të paguanim në spital privat, qimet e kokës dhe prap nuk ja doli dot të shpëtonte. Tani nëse i hym këtyre diskutimeve, ne na hiqëm. Zotë Teliti, Klootilda për urgjencë. Klootilda, e di unë atë. Ne i kemi kthyer dinjitetin mjekut. Dhe jo vetëm që i kemi kthyer dinjitetin mjekut, por në të njëjtën kohë që ikin jashtë apo futën në provim mjekët. Shikon, ne mjekët që kemi në Shqipëri, përveç se u kemi rritur pagat sipas mundësive që ka shteti, u kemi krijuar kushte që në sallat e tyre të operacioneve, pajisjet të ndrohen, kishin
kush e disa vite që vazhdoj punoj me pajisjet tjetra. Jemi vetëm ne në këtë qeverisje që po ja ndryshojmë pajisjet mjekësore në sallat e operacione. Është kjo qeveri e cila, për hir të vërtetës, e uli të vëshon për ilaçe, uli në shumë barna vlerën e tyre. Sa 70% të barnave të rimbursueshme sot falas janë në treg. Sa unë kam pas marrë një mjekim që ishte një antibiotik i thjesht për familjen time. Paguaja në atë kohë 21.000 lekë, sot paguaj 11.000 lekë, po jo sot, që në 2014, sepse barnat e rimbursueshme, ulja e çmimit të barnave është një realitet. Prindrit e mi janë pensionistë, sot për barnat e rimbursueshme, ata janë shumë të kënaqur se kontu. Ja u thash dhe një, Shqipëria nuk është fush me lule, por është padyshim shumë më mirë se ç'ishte se sa në kohën tuaj. Flasim për urgjencën. Për shëndetësinë. Jo, flasim për urgjencën. Urgjenca e Tiranës, urgjenca e Tiranës, kërkove mos flas për fole. Urgjenca e Tiranës, po jo, ta bëjmë pari. Jo, se bëj si bëj unë, mos bëj si pari, ta bëjmë barazim. Urgjenca e Tiranës, po e mbyll urgjencën e Tiranës. Po e mbyll urgjencën e Tiranës për të bërë pallat. Kjo është filozofia e rilindjes, kjo është qeveria. Prishim urgjencën e Tiranës edhe bëjmë pallat. E keni parë edhe denoncimet të vetë mjekëve. Denoncimet e vetë mjekëve që tallen me ato ambulancë me shërbimin falas të thojza. I keni parë se sa respekt kanë për mjekët dhe për infermierët. Thanë, jeni gjithë drunjë, tha. Hajde ju fusëm provim unë të ashti. Që këtë i tha. Hajde të bëni provim, të shojmë ju mjekët 30 vjeçar, 20 vjeçar, 50 vjeçar që keni eksperiencën, ju është bërë mjekra deri të gjunjët. Ju që keni punuar për 20, 30, 40 vite, futuri në provim, sepse unë si rilinda si jam i Tharama, me gjithë ekipin e vetë, nuk kemi besim të kjo. Ky është respekti ndaj mjekëve dhe infermierëve. Dhe bën protesta me javë të tërë ata që pastaj u ndryshua, sepse u kërcënuan me grevë. Që ose ky është respekti, atëherë nuk është respekt. Ju keni një model të mirë ju të PD-s? Për sa i përket koncesion, po flasim për shëndetësinë. Ti bëjmë recension njerë, pastaj flasim për propozimin tonë. Jo, keni moral ju për ta thënë se qatë me lotë edhe ju shëndetësinë tuaj. Jo, ne sigurisht nuk tallesh me shëndetësinë si çadën ta. Ma ato mundësi që kishim, ma ato mundësi që kishim, absolutisht kjo. Ma ato mundësi që kishim, ashtë ilaçet janë 6% shtrenjta. Janë 6 tani, shiko. Më falë, po për të zgënjen do se mund t'jesh ekonomisti më i mirë, po e të tërë blejnë ilaçe, të tërë shkojnë në farmaci, mund t'jesh shumë i mirë si ekonomist, po nuk i gënjen do qytetarët, se e rëndonë në gjepat e veta sa paguaj. Se the marrin verësie 8 milion lekë në dyqane, s'ka rritje, ilaçet janë më të nuk gënjen do me shifrat zyrtare. Referoju instatin, hapin instatin, futu në shtëpi, në zyrë ku e keni, futuni në website-in e instatit dhe shikoj çmimin e ilaçeve se e ke aty. Është grup më vete ilaçet. Shikoj sa ka qenë çmimi sa është sot dhe sa ka qenë para 4 viteve. Mos i hyti debati. Tash mos i hyti debati, lutem se po del shumë keq. Prindrit pensionistë. Jo, po del shumë mirë. Jo, po del shumë keq sepse po mashtron pa qytetarëve dhe qytetarët e dinë të gjë. Qytetarët i blejnë ilaçet ditë ditës. Qytetarët i blejnë ilaçet ditë ditës dhe ne themi shulur apo shngritur. Cili është modeli juaj, zotin? Modeli jonë është për një shëndetësi jo falas. Sepse edhe falas nuk është, nuk mund të kesh shëndetësi falas. Nuk e paguan ti drejt për drejt, paguan me anë të taksave. Ç'lidhje ka? Pagesë do bëhet gjithmonë. Çdo shërbim kushton. Falas nuk ka asgjë të bëjë. Edhe ajri që ne thithim, nuk është falas. Kushton dhe ajri. Megjithatë, jemi në kapitalizëm, çdo gjë ka kostin e vet. Paguan taksat e paguan gjërat për ajrin, për mjedisin. Paguan nga makina, po nga makina që përdor, të transporti, i ketë nafta, i ketë kostë transporti, gjithë patjetër. Këto kështu thashun. Jo, ndoshta nëse u paguani nga xhepi ju është gjë. Po ka mënyra taksimit janë të drejtë për drejta dhe jo të drejtë për drejta, çdo gjë taksohet në fund fare. Megjithatë, për sa i përket shëndetësisë, fytyra fasade e shëndetësisë e kemi parë, po i kanë dhënë një boj spitaleve, i kanë me boj më të bukur. As pak, se qytetarët e shohin vetë dhe shohin fasadën tuaj 500 milionë janë lidhur kontrata koncesionare, 500 milionë euro kontrata koncesionare shëndetësi. 500 milionë euro kontrata koncesionare mund të ndërtohen 20-25 milionë euro kushton një spital rajonal dinjitos. Ju ndërtuat në spital sa ishe? Ke i bërë. Hajde me që se zonja vjen Kavaj, me gjithë zonja vikan Kavaj, taftoj dhe spitali Kavaj, që ka kushtuar 12 milionë euro me gjithë pajisje. Nuk është spitali rajonal. Po, spitali Kavaj, se normal nuk rajonal, se është në qarkun e Tiranës. Po dhe Tirana nuk e ka spitalin e vetë rajonal. Po për zonën rrethin e Kavaj, që është Kavaj dhe Rogozhina, që bulohen bashkë, është investim dinjitos, i bërë në vitin 2011-2012, do të vej njëta që për 2 palët, kur marrë koha. Ata e menaxhoj unë, nuk e di ti, jam unë arbitri. Unë kërkes bëj. Hajteni me që se vikeni në Kavaj shpesh, jo të zona plazhi, po të zona qytetit dhe fshatrave,
Hajde shikoni investimin serioz në spitalin e Kavajës të bërë. Është rigjallëruar nga projekti i Rilindjes Urbane. Po nuk është jeta në qendër, pra nuk është jeta në qendër. Dhe Kavaja është qytet i vogël në fakt dhe është e vështirë të çofësh vetëm qendrën. Po nuk është jeta qendra. Dhe lëviz edhe në jeta nuk është në qendër. Sepse kam njerëz jeta është në çdo metër katror të lagjeve të Kavajës dhe të rrethinave. Është transformuar, nuk është vetëm qendra. Disa palma dhe gur nuk rri dot. Gjatë ditës nuk rri dot. Kjo është rilindja, që ti mos e shfrytëzosh qendrën tënde. U hoqë gjatë të pemë të bukra që bënin hije, dhe sot janë disa shkopa të gjatë që quhen palma, me nga 3-4.000 euro të copa, të blera me legët tona të taksa paguzve, të blera me legët tona, dhe kur erdhi fundi fare, në bie dhe sot, tashmë bie palmat, bie nga një Ju lutem, për arsimin, natyrisht ju nuk jeni specialistë edhe për ekonominë, por ato gjërat e përgjithshme ju mund të flisni. Për arsimin, unë duat edhe ta formuloj pyetjen, po edhe të parashtroj si sektor të veçantë. Në radhë të parë, për reformën në arsim, atë që është debatuar shumë në këto 4 vjet, dhe në radhë të dytë, sot çfarë diferencë ka midis cilësisë që ju keni kërkuar te një student, te librat, te mënyra e funksionimit të shkollave publike, dhe deri te ajo e fundit që ju besoj e dini, te ajo që projekti i ri që akoma nuk është zbatuar, po që mendohet që në shtator të filloj për ushqimin në shkolla. Përveç formimit të shtetit ligjor dhe zbatimit të ligjit dhe barazisë qytetarëve para ligjit, që është prioritet ndër prioritete për ne, për cilin kemi luftuar me këmbgulje siç luftuam për vetimin dhe për reformën drejtësi. Sa është buxheti i arsimit? Buxheti i arsimit sot. Më ndihmoni. 2.8% e GDP-s. Okej. E keni premtuar më shumë, po kemi premtuar rritje. Kemi premtuar rritje të. Ka qenë 3.2, se më kujtohet një protestë. Vend ta rrisin e ulin. Stop kur flasun. Më kujtohet një protestë shumë interesante e Erion Velis, që mori një gomar edhe çetë Ministria e Arsimit, sepse buxheti atëherë ishte shumë i ulët, ishte 2. Tani nuk ka qenë asnjëherë 2, ka qenë gjithmonë 3.2%. Jo, ka qenë në 2. Këto janë shifrat e shtëpisë. Jo, në kohën kur ishte kryeminist Fatostan apo. Po në Fatos nuk. Pra, përveç reformës. Po se ju bëni protesta me gomar për Fatosin, pastaj e merrni Fatosin këtu. Përveç reformës. Mos e mori Rama para 2 ditësh te Vila Durrësit. Mos e ke për Ramën te Vila Durrësit, po ndodhi para 2 ditësh. Është një nga reformat padyshim më progresiste për sa i takon shtetformimit dhe shtetit ligjor dhe barazisë para ligjit. 2 sektorët prioritar për këtë qeveri edhe për mandatin e dytë qeverisë së kësaj qeverie janë pikërisht shëndetësia dhe arsimi. Ne besojmë tek arsimi dhe investojmë në arsim sepse besojmë që ky është momenti i punës për gjeneratën tjetër. Arsimi pa diskutim që ka qenë një nga sektorët tanë prioritar, sa i takon faktit të parimit që në arsim, nxënësit duhet shkojnë sipas meritës të zgjedhin pikërisht ato degë cilat i meritojnë. Mesatarja për në shkollë të lartë në kohën tuaj ka qenë 5. Ne kemi rritur këtë mesatarje. Shkollë të lartë juve me çfarë mesatarje keni? Unë kam qenë 9.8. 9.8 e gjimnasit dhe kam fituar madje shkolla e mesme e përgjithshme Partizani, madje kam fituar dhe 28 pikë të cilat janë shtuar më pas rezultatit që ka marrë në testin për të hyrë në shkollë. Unë e bëra këtë se po të pyesësh stop kona, po të pyesësh ata që marrin sot vendim, fjala vjen, anëtarët e kabinetit, deputetët, nuk janë gjithë ekselent, se ti futesh me 9.8 i ekselent. Kolegët në listën time tani për kandidim janë të gjithë studentë, kanë qenë studentë shumë të mirë, ndoshta jo gjithë ekselent, po me mesatare mbi 8. Flas për Ogerta Manastirliun, Olta Xhaçkën, kolegë të tjerë të cilët janë në të njëjtin brez që dhe unë i njoh, kanë qenë studentë shumë të mirë me mesatare mbi 9. Përpos formimit që ka shumë të mirë kryeministri, dhe kjo nuk është vënë në diskutim, ka qenë autodidakt, sepse shkolla e tij nuk ka lidhje me këto. Atëherë si mund pyetja që bëni ju? Se kam bërë pyetjen unë. Ose komenti që bëni, nuk ka lidhje me atë që më thatë në fillim, cili është çfarë është bërë për arsimin. Unë doja t'ju shpjegoj se kush ishte vizioni ynë për arsimin. Vizioni ynë për arsimin ishte i bazuar në disa vlera dhe parime shumë të rëndësishme që nuk janë për Shqipërinë e sotme, po janë për Shqipërinë e brezave. Ne erdhëm nga një sistem ku në Shqipëri nuk kishte sistem meritash arsimi, po kishte një sistem
ku mund të blije një diplom, ku çdo kush mund ta merr të shkollën e lartë, nuk jam fare kundër shkollimit. Është nga gjërat më të mirë që keni bërë. Por sipas meritës, Nga gjërat më të mira. Ata trinj shkret janë marrën qaf, ata s'kan ku punësohen se nuk kanë mësuar asgjë nga zanati. Okej, po Pra, a mund të privosh ti? Dhe ne donim që të vinim disa kritere. Sipas maturës shtetërore, një projekt tërësisht i reformuar, një nga arsyet se Shqipëria u rendit me PISA në vende shumë të përmirësuara nga ç'ishte më përpara. Donim që pikërisht studentët dhe ata të rinj që donin të vazhdonin shkollën e lartë të zgjidhnin pikërisht atë shkollë që e meritonin, në mënyrë që ai që e meritonte të bëjë mjek, ai që e meritonte të bëjë inxhinier, dhe ai që e meritonte të bëjë punonjës social, jurist e kështu me radhë, i bëjmë deri nis në radhë të parë nëse i japim atë shkollë për cilën është i Zotit, të mësojë edhe nesër të dalë në jetë. Ky ishte e para. E dyta kishte të bënte me faktin e teksteve katrahur, pa ndonjë kujdes ekspertësh dhe duhej patjetër që standardet e teksteve të përafroheshin me ato ndërkombëtare për shkenca që janë njësoj në gjithë botën, dhe ne të bënim tekstet tona siç kishin të bënin me gjuhën shqipe, historinë dhe letërsinë shqipe, pra ato lëndë të cilat kanë lidhje me Shqipërinë. Që keni rregulluar tekstet? Ne jemi përpjekur, kemi bërë sa 4 vjet do kemi mundur që doni? tekstet të rregullohen. Nuk mundet të kemi shkopin magjik në dorë. Ne po bëjmë ç'është e mundur që kjo gjë të marrë fund një herë mirë. Ama, më fal, nuk ka pasur asnjë qeveri tjetër që këtë gjë e ka pasur prioritet dhe e ka vënë në gjërat e para të punës për të bërë. Përveç kësaj, nëpërmjet programit Mësues për Shqipërinë, ne rifutëm në provim, nuk ju pëlqejnë testet, po në të gjithë botën bëhen provime për mësuesit. Ne kishim mësues të pakualifikuar, të cilët mësonin fëmijët tanë, që nuk dinin vetë për vete dhe na mësonin fëmijët. Për një sekond, ja bëj ca komente këtu. Edhe e fundit. Ta mbaroj sepse i ndryre. Më fal. Ti jemi korrekt. Asnjëherë ti nuk ka pasur. Jo, lutem, jam unë arbitri këtu, Nuk ka lutem. pasur investime në institucionet e arsimit. Kaq sa po bën kjo qeveri. Po vjen keq tash Për eliminimin e mësimit me detyrën. Ju mos shikoni vetëm Tiranë. Kanë rënë investimet më. Janë shifra zyrtare. Doni t'i hapim. Ju thoni që kanë rënë investimet me shifra zyrtare. Unë shoh me sytë e mi dhe qytetarët shohin me sytë e tyre. Zoti Qafoku ta shtri misionet e 3 orë tjerë, i hapim shifrat e shkolla Emin Duraku, Dora Distria, shkolla Qemal Stafa, shkolla Ismail Qemali, shkolla Partizani. More shkolla që janë në Tiranë dhe shkojnë fëmijët tanë. Shkollat të tjera, se si janë rikonstruktuar, se si janë riparuar sistemet e tyre të ngroje, se si janë shtuar fushat e sportit në këto shkolla. Ore, nuk kemi bërë çuditëra, mos e punën kemi bërë. Po kemi bërë aq sa kemi mundur, po jo aq sa kemi dashur. Atëherë, për sa i përket asaj situatës që thotë kaq patë mundësi të bëni se gjetëm situatën shumë keq. I kujtoj zonjës që vitin 2013 dilte kryeministri Rama me gjithë enturazhin e tij, edhe thoshte borxhi në Shqipëri është 100%. Borxhi publik. Papunësia është 1 milion. Apsesisht e borxhi publik. Investimet publike janë katastrofë. Nuk ishte deri në 70% po shkonte, po falementonte shteti. Me ato çfarë deklaruan dhe me ato çfarë u zotuan thanë, kjo është situata, thanë borxhi 100%. Investimet publike janë katastrofë. Papunësia është 1 milion të papunë. U zotuan me atë situatë që ata presupozonin, u zotuan që ta zgjidhin situatën brenda 4 viteve të ardhshme. Kur erdhën në qeveri, pa një situatë tjetër, atë që ishte realja, nuk e pan borxhin më 100% GDP-s, po e pan 63%. Nuk e pan papunësinë 1 milion, po e pan 230.000. Nuk e pan investime publike katastrofë, po i pan mbi 5% produktit brendshëm bruto. Pra gjetën situatën më të mirë. Me këtë situatë më të mirë që gjetën, nuk që janë tafta menaxhokan. Me atë të keqen, 100% borxh, papunësi 1 milion, me atë e menaxhonin. Kalojmë te tjetra, tek arsimi. Kam një pyetje. Kalojmë tek arsimi, jo. Jo, për arsimin. Po. A ndjen faj Partia Demokratike për ato universitete që do mbeten njolla e zezë në historinë e arsimit shqiptar? Dhe me shumë të drejtë qeveria e PS si mbylli? Është gjithmonë kjo teza që tha diç parë edhe kolegja tha, neve kemi ndjekur, e kemi çuar në prokurori, tha më sa kuptova, dhe ligji bën vetën, e kemi ndjekur procedurat. Këtu ka institucione. Dhe institucionet konstatojnë. Momenti që institucionet konstatojnë që ka pasur shkelje, të marrin masat për kase sipas ligjeve në fuqi dhe akteve në ligjore, të ndjekin hapa procedurale të kallëzimit. Po flisin një gjë që s'ka lidhje me gjë s'ka bërë mazhorancë. Mazhoranca aktuale çfarë bëri? Mbylli, po nuk kallëzoi asnjë për faj sepse ishin ato jashtë standardeve. Tash ti o ndjek ligjin dhe e respekton, nuk thua këtu është bërë një gabim, unë e rregulloj gabimin, për atë që ka shkaktuar gabimin unë nuk e ndëshkokam. Ose paktën nuk tentoj. Jo pyetës tënde.
Po pra po në qofë, shiko, në parim... Ndjeni ju fajtor... Ku është abuzuar me to, është bërë shumë që është mbyldur, por ama nuk kemi pasur raste... Ndjeni fajtor? Për çfarë ndjemi fajtor? Që hapu universitetet që u shkolluan shqiptarët? Për çfarë ndjemi fajtor? Për çfarë ndjemi fajtor? Për dini që ka ministra sot të shkolluar ato universitete që janë mbyllur? Shtu kjo, se çfarë? Ministra ku e kolegës? Ka ministra aktualisht sot që janë të shkolluar me diploma të universiteteve. Ka zëvendësi ministra me diploma të universiteteve. Drejtorishme se janë në mas me diploma të universiteteve. Që ose dilin në rrethet, në zonë jashtë Tiranës, Tirana paktën e ka dhe çik nivelin më të lartë sepse janë institucione qendrore. Kurse po të kalosh pastaj në qytete të tjera, i ke treçrekun e tyre me diploma të universiteteve. Pra, nga njëra anë, të lutem, mos dërim ose u bëre bezdisshme. Nga njëra anë, konstatojnë që thonë, jo, e bezdisshme thash. Jo, mos përdor këtë fjalë. E bezdisshme. Se ne tani kam respekt për nuk është ofendim. Që femër, por nuk është ofendim e bezdisshme. E the kështu sigurisht nuk është e bezdisshme. Në kolopuç që rrugë. Jo, nuk është e bezdisshme, nuk është ofendim. Thjesht u bë bezdisshme. Atëherë, nga njëra anë konstatojnë që pas ka pasur shkelje dhe bërmike, sipas tyre bërmiqi mbyllur, në ca raste ta them dhun mirë, kanë bërë shumë mirë që kanë mbyllur. Ka raste, jo për të gjitha, por ka ca raste që them dhun vetë pari. Dhe nga ana tjetër kanë në administrat, drejtuesit kryesorë administrat qendrore dhe lokale të diplomuar me këto. Pra nga njëra anë thonë e bëm sa për show, dhe nga ana tjetër punojnë me këta persona, të cilët sipas tyre na qenë kanë të diplomuar jashtë standardeve. O ndjekin një standard, o ndjekin standardin tjetër. Synimi i qeverisë Partisë Demokratike ishte shifra 150.000 të shqiptarëve të ishin studentë. Arsimimi është arsimim. Kushdo ka dhe në gjithë botën. Jo, kjo sasi. Në gjithë botën. Të ulët e cilësinë? Por nuk ka pse, shiko, pse të do bjerë cilësia kur ti në gjithë botën të shkollohen. Pse tu në Shqipëri po të shkollohen me shumicë, do duan njerëzit të marrin një diplomë universitare, na bika cilësia. Kjo është çështje menaxhimi. Kush e menaxhon mirë, ecën përpara, merr meritën dhe vazhdon. Kush e menaxhon keq, shkon aty shteti, vendos drynin dhe e mbyll. Ke 30 sekonda për pikat e programit të Partisë Demokratike për arsimin. Për arsimin e kemi thënë shumë qartë, mbështetje me investime. Se ku e ke thënë nuk e di po thuaj këtu. Në program. Në program. Është hera parë që unë jam në studion tuaj zoti Qafoku, kështu që jo, mund ta kesh thënë fjalim kavaj. Normal që është hera parë që e them. Kështu që për sa i përket s'kan ftuar tjetër. Do jetë kënaqësi të vi përsëri. Po do të ftoj me shumë qejf. Për sa i përket arsimit, për sa i përket arsimit, neve kemi parashikuar që të japim drekën falas dhe të zgjasim orarin e mësimit. Ka një kosto financiare afërsisht 50 deri 60 milionë euro në vit. Nuk është një projekt i cili implementohet brenda 4 viteve të para plotësisht në gjithë Republikën e Shqipërisë. Pra s'do ketë më mësim student nxënësi që do dalin në orën 1 apo 2 të drekës, po do dalin në orën 4, 4:30. Në filozofinë tonë, duke parë dhe problematikat sociale, këtë po shpjegoj, duke parë dhe problematikat sociale në Republikën e Shqipërisë, ne do mundohemi që të bëjmë investimet e duhura në zgjerimin e hapësirave, dhe pastaj në dhënien e drekës falas për nxënësit, ku ata në ambientet e shkollës, në ambientet e zgjeruara të shkollës, dhe kjo do kërkoj vitet. Një mandat nuk mjafton. Në premtimin është që mandatin e parë të bëhet të paktën gjysma e shkollave në Shqipëri, të qendrave kryesore, të bëhet e mundur fakti që student nxënësit të rinj të mësojnë në ambientet shkollore dhe në anën tjetër të marrin edhe drekën falas, e cila gjitha kjo përkthehet në më shumë edukim për ta, më shumë edukim fizik, se ka edhe pjesë, më shumë aktivitete sociale, mos rrimë studentët vetëm në Facebook, dhe nga ana tjetër, të kemi edhe një kontroll të problematikave sociale fatkeqësisht që kemi sot në Republikën e Shqipërisë, siç janë droga, kriminaliteti të rinj shumë e radhë. Provoni, jemi djathtë, shko votohe. Se dëgjova njërin atje që thoshte rastisht e dëgjova në radio. Unë votoj për atë që ma bë 250.000 lekë. Për atë që ta bë 250.000 lekë, duhet votosh me vrap. Po për atë që ta thot, edhe pastaj të bën të kundërtën, s'po them ç'a të bën tamam. Për atë si bot. Domthonjë që ta hash me votën tate, është shumë më keq. Është shumë më keq. Se sa ta hash se s'ke fajti. Po ta hash me votën tate? Domthonjë të shkosh të votosh që ta hash ti? Provoje. Aty e ke lurin. Keni një mundësi, patjetër, konsideroni këtë që gjithë kalamajt e Shqipërisë, po votu të lulin, ju s'keni nevojë fare të vrisni me njerëzit të ushqeheni, ushqen luli. Ju mjafton të çonin çerdhe, nga çerdha deri në gjimnaz, ushqimin e kanë qyrë nga luli. Kështu thot, programi. Programi për ekonomi të fortë, Republika e Re do të ushqejë gjithë fëmijët.
Kështu që i hiqnin gjithë vakte për fëmijë, edhe qa kurseni, shifini vetë se qa do t'i bënin, për nuk keni më nevoj. Mjafton votoni Luli. Kjo është estradë. Ai bën estradë. Mu më thot pëse të regon Barceleta. Ai bën estradë. Këto si janë Barceleta, këto janë që të dhaj, unë nuk shpik asë gjë. Por Luli është artist. Ju e shifin televizor, si Al Pacino, po unë kam pa dhe në realitet, është artist. Ta bën zezën të bardhë, bardhën zezë, mjafton një sekundë mos ta kesh menin, ike. Ndërkohë që ne kemi mundësi, ta bëjmë 300.000 lek rrogën minimale, kemi mundësi të rrisim 20% rrogat në 4 vitet e ardhshme, kemi mundësi të vendosim $240 milion në 4 vjet për rritjen e pensioneve çdo vit. Dhe si janë kriju këto mundësi, sepse i kemi konsolidu financat, i kemi shly borxhe. Nuk kemi më tashti litarin fyt që kishim kur morëm pushtetin ndorë nga partia Lulit. Kemi mundësi dhe do të bëjmë që mos ketë njerëz që kanë tokë dhe mos kenë mundësi ta punojnë. Faleminderit, kthehemi në studio. Zonjë, natyrisht janë sektorët ato që edhe interesi për programin është i tillë. Unë dua edhe ta përziej edhe me politikën dhe kisha një pyetje politike pastaj për të kaluar përsëri për sektorët e tjerë. Situata thatë ju në fushat është e qetë. Po të referoheni Partisë Demokratike, jeni grur, më thonjza. Po me LSI-n çfarë po ndodh? Zoti Meta i ka rritur shumë tonet dhe ka bërë deri kërcënim, por është i lloj Ramën mos më prek votën i thë. Po vota ka shumë të drejtë. Unë nuk do të dekretoj kryeministër nëse Partia Socialiste vjedh dhe grabit votat. Është një premtim shumë i fortë. Me këdo që është kundër vjedhjes dhe grabitjes votave, jemi shumë dakord. Për këtë arsye, ram dakord gjithë bashku, miratum ndryshimet në kodin penal, që të gjitha ato fenomene të abuzivizmit të votës, e cila nuk merret në mënyrë të lirë dhe të ndershme, siç parashikon ligji, po videt, abuzohet, merret në këmbim të një favori apo tjetër, është sot vepër penale dhe do dënohet sipas ligjit. Dhe ishim ne promotor që patjetër kjo gjë duhet ndodhi dhe ishte padyshim një nga arritjet më të mëdha të këtyre zgjedhjeve. Sepse sot janë shpërsuar dënimet për këtë çështje. Sa i takon fushatës tonave, të forta, tegrat, njërit apo tjetrit subjekt politik, leoni të them vetëm një gjë. Ne nuk kemi kohë të humbim tani se çfarë po thon partitë e tjera për ne. Ne në fushat jemi përballë qytetarëve. Na intereson që diskutimin ta bëjmë me qytetarët. Ti themi atyre që kemi bërë, të marrim kritika dhe opinionet e tyre dhe të adresojmë ato në gjithçka që u japim. Si juve s'u intereson kjo? Është aleati, janë akoma ministrat e aleatët në qeverisje aktualisht pa tjetër që janë, derisa të mbaroj kjo qeveri, por në fakt, sot ne po garojmë secilin vete. Dhe në fakt, duke garuar secilin vete, nuk po garojmë me njëri tjetrin. Ne, si Parti Socialiste, jemi alternativa e vetme e pushtetit për të bërë shtet, për shtet me punë, me mirëqenie. Nuk krahasohemi ne me asnjë forcë tjetër politike. Po nuk jemi të pakrahasueshëm me asnjë forcë tjetër politike. Ka për shtetore, po s'është gjë e mirë. Po nuk është e fare e njëjta situatë. Edhe nuk po ju them ato që ju po aludoni. Edhe Hitleri bëri shtet. Po ju them një situatë komplet tjetër. Qose që ka shteti, po që ka kundër interesave të publikut. Fokusin dhe prioritetin e kemi. Atje në bazë me të dialogojmë me qytetarët. Jeni në bazë. Secili ka fushat në vet. Po si keni marrëdhënie, shkoni mirë. Ne si jemi ancaruar me asnjërin. Po i nxjerrin të çafokut ta them. Kushdo që është ancaruar. Po i nxjerrin të palarat në tjetrit. Ne këtu sot jemi për të bindur gjithë shqiptarët që ne kemi punuar mjaft mirë, kemi akoma shumë për të bërë që reformat e nisura të çojmë deri në fund dhe kemi gjithë drejtën tonë të kërkojmë një mandat më të gjerë për ta bërë të vetëm qeverinë, jo për ne, jo për pushtet për veten tonë, pushtet për qytetarët, për përgjegjësinë ndaj qytetarëve. Që këto reforma që nisëm nesër t'i çojmë përpara dhe të mbajmë përgjegjësi për karshi qytetarëve. Kur bëni koalicion me partitë e tjera, kush është problemi? Askush. Po atëherë pse kërkoni vetë timonin ju dhe tepsin? Sepse ne duam
që të jemi përgjegjësit e vetëm për karshi qytetarëve nesër. Sigur mbaroni edhe mas 4 viteve, 8 vjet ikni në shtëpi, edhe ne shqiptarët ta bëni si punë e këtyre. Vetëm një gjë, pavarësisht meritave të gjithë së kujt. Ka qenë merit e vetme e Partisë Socialiste reforma në drejtësi dhe votimi i vetingut. Dhe vetëm kjo këmbgulje dhe ajo ekspertizë çoi përpara këtë reformë. Ne duam që këtë reformë të shkojë përpara të vetëm. Sigurisht po t'ishte për ju, s'do jeni zgjedhje, do shtyni zgjedhje, do vazhdoni deklaratat nga çadra, çani gomat, digjeni shtëpi, digjeni bunkere, siç do me parkun e lodrave të liçenit të Tiranës. Cenzurët një teori që do prishet parku i liçenit të Tiranës, do ndërtohet, ngriuni qytetar, digjeni bunkere, dogjet bunkerin. Çfarë betonizimin e parkut? Morët dhe gjobë, ju dënojnë dhe gjykata për atë që bët, dhe në fund çfarë ndodhi? Sot në Tiranë qytetarët kanë një park lojrash, një kënd lojrash për fëmijët, rat fiasko, dhe po t'ishte për ju, as veting, as zgjedhje nuk do kishte. Po t'ishte për ju do kishte çadër, do kishte thirrje për të kthyer mbrapa, se ishim ne që insistuam dhe që Rama sa gjithë dakord. Do kishte patjetër një Shqipëri që ne nuk e duam. Dhe sa për djeni, as që krahasohen vizionet e forcave tona politike me njëra tjetrën. Ne shohim para, ju shihni mbrapa. Ne jemi rrug, jeni rrug droge. Dëgjojni thirrjet e tyre. Ne jemi infrastrukturë qytetare, ju jeni infrastrukturë droge. E Fushatës të kryeministrit Rama. Nuk krahasohemi fajtisht. Keni mendje kanabizim të Shqipërisë, kurse neve kemi zhvillim. Sepse nuk donin dhe të marrësh pjesë në zgjedhje është vullnet, nuk të dëshiron. Ta bënin dhe këtë? Ai kishte mundësinë të bënin zgjedhje, nuk donte. Është merit e kryeministrit Rama i cili toleroi pushtet. I la Partinë Demokratike të jetë pjesë e qeverisë e këtij kabineti dhe të monitorojë se zgjedhjet do jenë të tjera dhe ndryshme dhe se asnjë aset, asnjë sent e administratës publike nuk do përdoret për zgjedhje. Kur zotrina e keni bërë, ju na i vodhët votat në vitin 2009 dhe nuk na dhat as çerekun e mundësive, që 2 muaj kohë të bëjnë kërkesën e bët pas 2 muaj një ditë. Të rifitonin besimin tek qeverisja. Ndërkohë që ne, me të gjithë të drejtën tonë, me të gjitha reformat e ndërmarra, me të gjithë mbështetjen e publikut, me të gjithë mbështetjen që patëm gjërësisht, ju lam ju të jeni pjesë e kësaj qeverie, edhe më falni që po ju them, edhe ministrat tuaj teknik janë duke u treguar fiks ashtu siç jeni ju. Shembull regresiv që kthehen mbrapa, fare nuk po e përdorin ato pushtet në interes zgjedhjeve të tjera dhe të ndershme. Rama po e vlerëson punën e ministrave. Ne në punësit po bëjnë rivalitet me sekretarët e përgjithshëm. Se pas këtë gjuan duhet të lavdron punën e ministrave. Zbatojnë ligjin. Thot bravo që kanë shkarkuar njerëzit që merren në fushat për ligjin. Të cilat shkelin ligjin, sa i takon zgjedhjes votës, unë jam shumë dakord. Ama shikojni me kujdes sjelljet e tyre, shikojni me kujdes që mos i trajtojnë ca të nënës e ca të njerëkës, shikojni me kujdes se ata janë ftyra juaj, janë ftyra juaj në këtë qeverisje. Dhe problemi është që në qoftë se nuk do t'ishte pra kjo qeverisje, nuk do t'ishte ky kryeminist, nuk do t'ishte Edi Rama i cili ka meritën e veçantë, sot do t'kishim as veting, sot nuk do kishe as zgjedhje në situatën e qetë që jemi duke e kaluar. Është merit absolute e tij, është merit absolute e forcës së Partisë Socialiste, është merit absolute e progresizmit që ka kjo forcë. Është merit e Edi Ramës. Është merit e Edi Ramës që ka kanabizuar gjithë Shqipërinë. Do kaloj te kanabizimi, do e kam pyetje veçantë. Ju do të ishit akoma pyetja ime lidhet me LSI-n. Ju do të ishit akoma në çadër. Ju të Partisë Demokratike. Jo, sepse flet për çadër vetëm do të marr. Po ti edhe ti mund të flasë në ndërzimin artificial të Amerikanë në Vietnam, po prit, se pyetja është tjetër gjë. Ju të PD-s mos bëni sikur me LSI-n s'keni lidhje fare. Edhe Bashën e ka akuzuar zoti Meta. Jemi 4 vjet që jemi shkëputur. Në këtë vend këtu tha ai ishte aksident politik që është në krye të Partisë Demokratike. Kush e tha Meta? Po Meta tani të marrë drejtimin prapë partisë, sepse me sa di unë do kthehet prapë drejtim LSI-s. Kur të vi shtator apo tetor, megjithatë kjo është zgjedhje e LSI-s edhe e Metës. Si e diti atë? Po çka kemi dëgjuar neve, që nuk e mban dot presionin e shkrirjes së LSI-s, po është problemi i tyre. Tash dashuria dhe qetësia midis Ramës dhe Metës, e cila ishte në kurriz të qytetarëve shqiptar, ne kemi denoncuar. Ne kemi 4 vite që jemi në opozitë, të cilët kemi bërë ato me akulpën tonë për bashkëqeverisin e mëparshëm me LSI-n. Ka pasur interesin e përbashkët për zhvillimin e disa reformave, për ecje përpara liberalizimit e vizave e kështu me radhë. Dhanë kontributin e tyre, siç pati dhe kostot e veta. Në një moment caktuar, u ndam politikisht në vitin 2013, LSI-ja zgjodhi mazhorancën, neve
qytetarët shqiptarë na vendosën opozit, e pranuan verdiktin e popullit, me shumë kënaqësi pranuan opozitën, po bëjmë deri më sot, po vazhdojmë të bëjmë opozitën. Tani LSI-ja dhe PS-ja pinxejnë palaret njëri tjetrit. Ato që ne kemi 4 vjet që themi, apo kemi muaj të tërë që flasin për drogën për shembull, LSI-ja po ja hedh në fytyrë sot kryeministrit. Mjafton të shikosh që nga niveli më i lartë, që nga Ilir Meta e kështu me radhë, Petrit Vasili, sekretarët e përgjithshëm, nënkryetarët të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Çfarë bëjmë? Dita ditës po thonë tashmë është kanabizuar Shqipëria, droga e përhapur, dhuna. E kanë thënë, e thoshin kështu, hidh një fjalë. Hidh një fjalë. Po jo ma ti që ka thënë Luan Rama në parlament, lutem, jemi korrekt. Po se ka thënë Luan Rama ka thënë në parlament që kryeministri duhet të raportojë një herë në vit dhe nuk e ka bërë. Po jo, po ky është gjë më e rëndë. Ky është fakti më i rëndë. Shumë mirë e ka bërë. Po jo, po ky është fakti më i rëndë. Kur konstatohen gjithë këto shkelje. Kur konstatohen ato shkelje. Tani më shumë se në parlament, ku ta thot ai, lutem. Çu ta thot parlamenti, ti je pjesëtar i qeverisë. Nëse ti shikon që kryeministri nuk është. Ai tha Shqipëria është mbushur me drogë, kryeministri nuk ka bërë. Doni përgjigjen time. Doni mendimin tim. Jo, mendimin tim. Pastaj ju pëlqen apo jo pëlqen jo, po mos zëvijo se si në parlament. Atëherë, në mendimin ton, një përfaqësuesi mazhorancës, që është edhe zoti Rama apo zoti Rama dhe zoti Rama, apo Meta e kështu me radhë. Nëse konstatoj që kryeministri na shkel ka rregullat, duhet të reagojnë dhe nuk reagojnë thjesht me lajm, por reagojnë me akte, me veprime. Dhe veprimet është që nga dalë nga qeveria apo të rriqe nga qeveria. Nëse konstatokan përfaqësuesit politik, siç është LSI-ja rastin tonë, konstatoka që Shqipëria na është mbytur me kanabis, del nga qeveria, nuk bëhet palë në qeveri. Se ti nuk mund thuash, meqense s'kam unë ministrin e brendshëm dhe nuk kam unë pjesë, ti je pjesë e qeverisjes dhe qeverisja merret paketë. Kur thua paketë qeverisja merret që nga kryeministrat, ministrat, zëvendësministrat, drejtorët, sekretarët përgjithshëm kështu me radhë, është një paketë të tërë. O dështojnë të tërë bashkarisht, ose janë të tërë të suksesshëm në totalin e tyre. Dhe kur ti thua probleme me shëndetësim, po, probleme me koncesion, si i thotë LSI-ja, s'pi themi ne. Se ne meqense hajde që kemi opozitë, që kemi të pabesueshëm për Republikun apo në sytë e mazhorancës. Po tash kur vetë një pjesë e mazhorancës të thotë, koncesionet janë abuzive. Tenderat bëhen abuzive, se janë fjalë të tyre. Shqipëria është mbushur me drogë. Njerëzit ikin jashtë se kanë humbur shpresën. Kujdesi thot Meta sot i thot Ramës, kujdes thot mos marrësh vota, mos vjedhësh votat, sepse ke për të dhënë përgjigje para ligjit. Pra Meta mendon që Rama mund të konceptojë vjedhjen e votave. Pra ka qenë aleancë me një person i cili koncepton fakti që mund të vjedhë dhe mund të abuzohet, dhe që tu jemi në shkelje. Atëherë ti mund të dalësh nga jashtë sistemit dhe thua, nuk rri më në qeveri, të rrish deputet e mi, nuk më atë lënë e fjalëve të rriqe, por merr dhe të rriqesh. Fakti që janë akoma ministrat në detyrë të LSI-s, fakti që janë akoma zëvendësministra, drejtorët e përgjithshëm gjithë të tërë administrata, për ne Rama dhe Meta janë një dyshe që janë njësoj bashkëpërgjegjës për situatën aktuale, sociale, ekonomike dhe politike që jetojmë në Shqipëri. As më pak dhe as më shumë. Të dy bashkëpërgjegjës. E kishte takuar më në fund Basha Trumpin, ne? E ka takuar edhe më përpara në aktivitetin ku ka qenë ministër i jashtëm, jo në cilësinë e Trumpit, jo në cilësinë e presidentit Trump, të personit politik, president shërbëtor. Ore si në Amerikë i kryetari, ore është Fushata apo jo, se të vesh në Amerikë do 2 ditë veshë, 2 ditë visha. Partia Demokratike nuk është vetëm Lulzim Basha Fushata. Kryetari ti Partia Demokratike është me mira aktivistë të saj, të cilët janë në fushat 24 orë. Si e në Shqipërinë e mes fushatës? Ju asiguroj zoti Qafoku që Partia Demokratike ka me dhjetra mira aktivistë të saj. Për një fotografi. Me dhjetra mira aktivistë të saj, të cilët janë në fushat 24 orë. Kështu që mos keni merak fare, absolutisht fushata jonë ka për të intensifikuar akoma dhe më tepër, sidomos në pritshmëri dhe në parashikimet tona të cilat janë mjaft pozitive, pasi përqasje që ka pasur qytetari shqiptar ndaj projektit ton, të Republikës së Re dhe programit ton, dhe problematikat që kanë lindur nga qeverisja aktuale, nga mosmbajtja e premtimeve dhe gjëra të bëra keq, neve na japin pritshmëri shumë të mira për fitoren dhe për daljen e parë si forcë e parë politike dhe fitoren e zgjedhjeve. Unë ju konsideroj edhe një emision tjetër kam thënë me plot respekt për figurën tuaj në Partinë Socialiste, si një grua e devotshme dhe nga ato që nuk e kam problem të them që i bëjnë nder Partisë Socialiste që janë aty. Edhe që do jesh e sigurt si pjesë e listës në parlament. Por në këto 4 vjet kam një pyetje për ju, pikërisht për këto cilësi kaq të mira që ju keni, si nën, si grua, si qytetare e këtij vendi. A të vjen turp që në këto 4 vjet Shqipëria u mbush me kanabis? Kjo s'është një çështje turpi, kjo është një çështje fakti. Ta se thënë deri dhe e mbylla emisionin pas mirupafshim. As pak do ishte
Jo, kështu do kësha thëmë, miru pafshim do thosha. Do ishte totalisht jashtë logjikës të asaj që po flisni deri tani në fakt. Në fakt, Shqipëria nuk është se kanabisi ndodhi këto 4 vite, në Shqipëri ka pasur edhe më përpara ky fenomen më përpara, nëse do të, po, sigurisht, unë duhet ju them vetëm një gjë. Unë kam ndjekur në fakt çështjen e kanabisit për të kuptuar pak raportet ndërkombëtare se si ka qenë situata në vite. Nëse në 2013, si përfaqja e zgjësimit të kanabisit ishte diku ke 8% e diçka më shumë, sot është mbi 90% e territorit me kanabis që zgjësohet. Sot kjo si përfaqja nuk është se po e them unë, del nga raportet. Faktikisht, kjo qeveri ka pasur një politikë që raportet e azgjësimit e aksioneve kundër kanabisit janë bërë transparente, janë publikuar, jo vetëm në media, por janë raportuar dhe nga partnerët tanë ndërkombëtar, cilët na ndihmojnë në këtë çështje. Ky është një problem shqetësues për shoqërinë shqiptare, por ky është viti i fundit kur ne si qeveri do ta mbyllim nuk do të ketë më kanabis në Shqipëri sepse 90% tani vendosen për ta mbyllur. Fakti që ne raportojmë fakte se jemi duke azgjësuar kanabis në një territor, nuk do të thotë se kjo sipërfaqe është lejuar nga kjo qeveri. Keni qenë zënse ekselente ju apo më fal. Raporti i Komisionit Evropian dhe anketimi sot tregojnë që policia që kemi është institucioni më i besuar në Shqipëri. Raporti anketimi 2016. Ska lidhje fare me këtë. Kanabisi nuk është vetëm policisë. Pjesa e reformimit të policisë. Është nga kryeministri deri te shtetar. Mos u bëj dhe ti zhurmus ta mbaroj dhe unë fjalën çfarë po them, pastaj ma edhe mua ma the këtë. Po tash ta mbaroj. Po nuk të del logjika, po të ndërpryen 100 herë. Po ju them, raporti i cili e nxjerr institucionin e policisë, policinë më të besuar, nuk e nxjerr vetëm për faktin se policët hajnë më fara, janë të disiplinuar, zbatojnë rregullat, është ulur numri i vrasjeve, është ulur numri i aksidenteve, sidomos i atyre fatale për jetën, por sepse, po se kështu kanë qenë policët, hanin fara dhe trafiku ec, kështu ka qenë mona atyre. Kam një video të policës që fut dorë dhe merr standardizimi i policisë ka të bëjë pikërisht me faktin e rritjes së transparencës dhe llogaridhënies, informimit të publikut mbi droga pyeti Qafoku, droga. Tani ju mos e ndjeni përgjegjësi për drogën, thotë Qafoku. Kuptoni keq faktin që vetë policia, vetë institucioni për drogën, ndjeni përgjegjësi për drogën. Ore tash do më lësh mbaroj apo jo? Tash u bëre ti vezdisur, më fal tani. Droga është droga. Pra, nëse standardizimi i policisë së shtetit, i cili është institucioni më i besuar, nën kupton jo vetëm një polici e cila u shërben më mirë qytetarëve, por dhe një polici të mirë organizuar. Mirë organizim do të thotë dhe informim qytetar dhe marrja e informacionit nga qytetari digjital, nga policia digjitale, i cili çfarë bën? Tregon çdo aksion të policisë në çdo sipërfaqe të Tiranës. Tani ju mos thoni që është rritur kanabisi kur informimi i ministrisë, i organeve përkatëse, sa i takon kanabisit, ka qenë shumë më herë transparencë ajo që ka qenë kohën tuaj. Droga në Shqipëri nuk është një fenomen që po ndodh sot, ka ndodhur në vite. Është azgjësuar 90% e territorit me kanabis. E kam lexuar në raport, 90% në raportet ndërkombëtare. Ne nuk e bëjmë këtë punë, e bëjmë ndërkombëtar. Unë nuk po them që ky është një fenomen shqetësues. Ky është një fenomen. Por ne jemi padyshim qeveria më e përkushtuar për ta luftuar kanabisin. Për ta luftuar kanabisin, dhe ky është viti i fundit që ju do të flisni për kanabis dhe nuk do ta keq informoni qytetarin se një lazarat nuk e hoqet dot. E mbajtet atje. Ju bë lazarat gjithë Shqipërinë. Kishte 1 milion lazarat të fshehur. Fakti që ne i gjetëm dhe i treguam, nuk tregon gjithë Shqipërinë. Siç po na akuzoni. Bë lazarat një Shqipëri të tërë. Më the dhe zhurmus. Tani po filloj dyshojnë, atë 9.8 mesatarin, si e ke nxjerrë ti 9.8? Se bërin llogari tani që s'më del llogaria mua. Unë po ju flas me ca fakte dhe me ca raporte dhe me ca të dhëna. Tani, ai kryeministri i yti dhe imi, deri në vit 2 të shkollët mese ka pas lëndë maturë matematikë nejse, një matematikën. Po jo, ka rëndësi shumë kjo. Po sepse ai thotë këtë, jo të lutem, 90% e territorit thua ti, tani është korrur. Jo, 90% e territorit po azgjësohet, është azgjësuar, ndërkohë që 7.8% po qa lidhje ka kjo është masivizim. Në atë kohë se këta kanë të tyret, ka që Lazarati. Jo, të lutem. Do t'isha e pa drejt, ta vohoja si fenomen negativ këtë gjë, dhe nuk ju thash këtë, dhe të lutem mos mi bëj pyetjet mbi ato që nuk i kam thënë. Unë nuk e mohova si fenomen, por ju thash që
çfarë kemi bërë është padyshim shumë më shumë se ç'është bërë në të gjitha vitet. Po apo jo, atë vjen turp që në këto 4 vjet Shqipëria është mbushur me kanabis? Më vjen keq. Të vjen turp apo jo? Sepse është pa diskutim puna më e madhe e bërë kundër kanabisit në këto vite. Më vjen shumë keq, pa diskutim që më vjen keq. Është turpi më i madh. Unë po të isha edhe të thosha, më vjen turp që Shqipëria është mbushur me kanabis. Por nuk është një gjë e mirë. Okej. Po fjala turp është... Prisë edhe ju keni tuaj, dhe? Ty të vjen turp që Lazarati ishe enklava në Shqipëri? Patjetër ka qenë një problem. A të vjen turp po apo jo? Është pranuar. A të vjen turp po apo jo? Është pranuar edhe nga ish-kryeministri si zgjidhje. S'po ta drejt, unë po them vërtetën. Po apo jo? Po them të vërtetën. Atëherë vërteta është që ka qenë një problematik zonale e ngushtë atje, kur sot kemi gjithë Shqipërinë e cila është kanabizuar. Prit mbarojmë me Lazarat. Kishim përpara një Lazarat dhe vërtet, po, ka pasur një Lazarat përpara, tashmë vetëm në Lazarat nuk ka drogë. A të vjen turp? Ka në gjithë Shqipërinë në banë Shqipërisë ka drogë. Është një problematik, ka qenë problematik shumë shqetësuese. Zoti Teliti, a të vjen turp? Ka qenë problematik shumë shqetësuese dhe shumë, a të vjen turp Zoti Teliti? Shumë shqetësuese. Ka qenë problematik shumë shqetësuese. A të vjen turp Zoti Teliti për atë enklav droge në Shqipëri? Ka qenë diçka shumë shqetësuese dhe s'duhet të ndodhë. Dhe s'duhet të ndodhë absolutisht. Dhe gjërat që nuk duhet të ndodhin, absolutisht nuk janë pjesë e krenarisë. Nuk janë pjesë e krenarisë, po janë pjesë e atyre dështimeve që kemi pasur dhe në qeverisje. Po, ka qenë dështim. Kishte arsye që policia dhe qeveria nuk ndryjnë në Lazarat, sipas teje? Këto zita themu nuk kam qenë pjesë e strukturës e policisë shtetit, që të jap një përgjigje më profesionale. Kjo është përgjigje më e bukur që edhe në senatim. Por ama, një gjë të siguroj që nuk është pjesë e krenarisë tonë si parti politike, një fenomen i tillë, siç ka qenë Lazarati, siç nuk është krenarisë edhe Partinë Socialiste, fenomeni i drogës në gjithë Shqipërinë. Mendoj që çfarë janë gjëra që bëjnë keq për ekonominë, eksin në përgjithësi, që bëjnë keq për familjen, që është akoma dhe më e rëndë, se gjëja më shtrenjtë që kemi gjithë në është familja, është individi. Ju asiguroj që nuk është krenari për asnjë parti politike. Nëse ne kemi patur problematika tona me zonat të caktuara që ka qenë Lazarati për drogën, absolutisht nuk kemi krenar. Siç edhe zonja, jam i sigurt që nuk është krenar me situatën aktuale, ku Shqipëria është mbushur plot me drogë. Gjithë kemi familjet tona, gjithë kemi miq tan, njerëzit tan, të cilët nesër apo edhe të kaluar kanë qenë subjekt le të themi të tyre fenomeneve negative. Dhe detyra jonë si përfaqësues politik dhe si nesër apo pas nesër apo ka një projekt veçantë Partia Demokratike për ne kemi kërkuar kanabizimi, ka qenë një nga 3 pikat kryesore të çadrës tonë. Një sekond. Lufta në çadër, po ta mbani mend, ka pasur 4 pika kryesore. Ku njëra ka qenë lufta ndaj drogës. Sepse këtej na thonë ndetën çadër, po luftuam në çadër. Është merita jona që luftuam në formatin më demokratik mundshëm, ku nuk putëm as edhe një lule, nuk hodhëm as edhe një gur, po bën thjesht retorikën tonë politike dhe qendresën tonë qytetare dhe civile brenda normave dhe standardeve më të mira europiane dhe euroatlantike. Një gjë ju asiguroj. Një nga 4 pikat tona ka qenë lufta kundër drogës dhe në marrëveshjen që është bërë ndërmjet partive politike, Ramës dhe Bashës, dy liderëve politik, një nga pikat kryesore është pikërisht lufta kundër drogës. Se si do të luftohet kjo, do të hartohet strategjia të dy liderët politik, kur kanë paraqitur pasaj forumeve të tyre drejtuese që kanë thënë ne kemi arritur të marrëveshje bashkërisht si dy persona të deleguar nga ju forumet për të negociuar, një nga pikat kryesore është pikërisht lufta kundër drogës. Tash do dy parti politike duhet të ulen bashkë, dy liderët do të ulen përsëri bashkë në përfundimin e zgjedhjes, është lënë pas zgjedhjeve këtë gjë, të hartohet strategjia për luftën kundër drogës dhe kanabizimit, pasi është një fenomen shkatërrues, ku sot nuk e fshatra, janë të pakta fshatrat sot në Shqipëri që janë të pambjella. Çfarë janë mbi 90%? Mbi 90% e 1 milionçit sipërfaqes, të cila është e deklaruar si e tillë. Nuk është fare është asgjësuar në mbi 90% e sipërfaqes. Në 3 vite është asgjësuar 90% e sipërfaqes. Në statistikë. Flasim me shifra? Po flas për asgjësimin e sipërfaqes, asaj që është e mbjellë. Flasim me statistika. Po them është asgjësuar kjo sipërfaqe, 75% asgjësonit ju. Tani e lëmë këtë çështje bashkëpunëtore. Në fakt për të lënë do të qafoku tu 30 sekonda. Jo, e vazhdojmë po të donë. Kam shifra tjera, kam raporte ndërkombëtare, e vazhdojmë të deshe. Të thjesht, ta kuptoj qytetarët shumë mirë, të lutem. Ta bëjmë një arritmetik shifra, edhe të flasim me në 3 muajt e fundit janë kapur 70 tonë. Tani 70 tonë që nëse që ka 90% që ka zgjesuar, do thotë që vetëm 3 muajt e fundit na ka pasur prodhim 700 tonësh.
Në atë 8% që është kapur në kohën tonë, 8% që ka qenë afërsisht 2 tonë. 8% me 2 tonë i thotë që prodhimi ka qenë diçka të 20 deri 30 tonë. Po ta kapësh, është aritmetike thjesht sipas shifrave tuaja, zonjë nderuar. Po përdor shifrat tuaja, jo të mijat. Po përdor shifrat tuaja. Sipas arsyetimi shumë thjesht, prodhimi përpara që në qeverisin e PD-s i bie mesatarisht 20-25 herë më pak se sa aktuali. Kështu që më vjen keq, po dhe nuk e mbyllët. Të pëlqyen shifrat e llogaritjes? Një lazarat nuk e mbyllët dot. Sa lazaratër të tjerë të fshehur kishit në Shqipëri? Një ka qenë, një shkret lazarat ka qenë. Dhe ka qenë fatkeqësi që ka qenë. Ka qenë fatkeqësi, ka qenë fatkeqësi që ka qenë. Por ju sot keni bërë lazarat të tërë Shqipërinë. Më vjen keq një nën si puna juaj. Një zonjë nderuar, një zonjë nderuar, me një informim profesional. Nga më të arrirat, më thotë që lazarati apo Shqipëria është kanabizuar. Nuk mundeni dot, por nuk mundeni dot. Keni turp juve sot, jo ju personalisht. Si forcë politike. Për lazaratin, por ata më gabim shumë i rëndë. Është shumë keq. Kjo situatë nuk duhet ndodhi. Kjo situatë duhet një orë më parë të mbaroj. Por gjithë Shqipëria është një çështje e cila siç nuk zgjidhet në të qindën e sekondë. Në fakt kanë ardhur disa mesazhe dhe pyetje për të dy. Po më shumë mua më ka bërë përshtypje një mesazh që unë po e përmbledh në fakt se pyetja është shumë e gjatë. Për të dy juve dhe të përgjigjeni. A jeni si jurist, thot ai, dhe keni formim jurist për të dy? Ekonomist. Si? Kam studuar dhe juridik, po nuk është jam profesionist. Po mire, ke formimin. Sepse pyetja nuk lidhet me... Pyetja nuk lidhet me... Flas me një ligj të veçantë, po a keni informacion që në listat e zgjedhësve ka probleme nga kandidatët edhe të Partisë Socialiste, të Partisë Demokratike, duke mos kaluar në këto filtrat real nga autoriteti i verifikimit të dosjeve apo dhe autoritetet e tjera? Detyrimet në fakt janë ligjore, detyrimi që ka kodi zgjedhor për kandidatët, edhe sipas ligjeve aktuale në fuqi, është që së pari të plotësojnë formularin e dekriminalizimit dhe të mos kenë precedent apo mos jenë në ndjekje. Nga lista e Partisë Socialiste nuk ka asnjë person të tillë, janë të gjithë figurat pastra të verifikuara dhe të gjithë kanë plotësuar formularet e dekriminalizimit. Pse nuk e keni çuar në autoriteti i verifikimit të dosjeve? Të dosjeve të komunizmit, po kjo nuk është një detyrim sipas kodit zgjedhor për kandidimin, por në qoftë se kjo gjë kërkohet, duke qenë se nuk është një detyrim që lidhet me momentin e kandidimit, unë mund t'ju them që nëse kjo gjë do të kërkohet më pas një përmbushje e cila nuk e cënon kandidimin. Mirë, çfarë bëni? Punoni ju as punoni? Kjo kërkohet. Ata i zgjidhet deputet o Klotilda? Jo, më fal. Kur je në listë për kandidat për deputet, ke disa detyrime ligjore që duhet përmbushësh, të plotësosh sa dokumenta dhe të bësh sa deklarata. Kodi zgjedhor dhe dokumenta dhe kuadri ligjor në fuqi të kërkon 1, 2, 3, 4, 7 dokumenta. Të gjitha ato që kërkon, ku ndër më të rëndësishme të them unë është formulari i dekriminalizimit dhe janë të detyrueshme, pa cilat nuk bën dot pjesë në listën e kandidimit, janë realizuar të paktën nga Partia Socialiste, gjithë kandidatët e kanë, po besoj që dhe nga listat e juaja. Do të thënë, të mos jenë një filtr shtes, ne kemi bërë filtrin shtes. Pa diskutim që antarë ose kandidat i byrës politike, antari i Komitetit Qendror të Partisë, antari i Presidiumit të Kuvendit Popullor, kryetari i gjykatës së lartë, prokuror përgjithshëm, kryetari i Turqisë, antari i Këshillit të Ministrave, kryetari i degëve të punëve të brendshme, antari i Komitetit Qendror dhe internimeve, hetus prokuror, hetus prokuror gjykatës të posaçëm politik apo punojës të nivelit të lartë të sigurimit të shtetit. Bashkëpunëtor, persona të lidhur dhe në cilësinë e juristëve, cili është pozicioni i tyre politik për krimet kundër cili është pozicioni yt politik për krimet kundër komunizmit. Për krimet e njerëzimit gjatë regjimit komunist, më fal. Mendimi yt personal. Mendimi im. Unë mendoj që duhet patjetër që personat e prekur, trashëgimtarët e tyre, të kenë mundësinë sot të informohen për aq sa lejon ligji për gjithçka që ka ndodhur me ta në kohën e komunizmit dhe mendoj që kjo çështja e ligjit të dosjeve, hapjes së dosjes, do të rehabilitojë shpirtrat e personave që kanë vuajtur padrejtisht nga një regjim i cili ka qenë padyshim nga më të egrit sa i takon pjesës njerëzore
Dhe mendoj që jemi pak të vënuar për këtë çështje, duhet ta kishim marrë këtë veprim çik më përpara, në mënyrë që t'i jepni mundësi edhe për sigjalli, se mendoj që shumë të përndjekur me kalimin e viteve edhe mund të kenë, mund të mos jenë më, mund të kenë larguar nga kjo jetë, por besoj që kjo është një nga gjërat më të mira për të rehabilituar shpirtin, qetësinë dhe për të rikthyer aq sa mundet drejtësinë e asaj cënimi pa drejtësie që ka ndodhur në të kaluarën. Pyetja është e njëjtë dhe për ju, pastaj kam një pyetje tjetër që është posaçme për ju. Në vijat përgjithshme bie dakord me kolegen. Megjithatë duhet Partia Demokratike ka bërë verifikimin e figurave. Jo, e nisa nga pjesa e fundit. Kurse për sa i përket verifikimit figurave ne kemi ngritur vetëm një komision në Partinë Demokratike, që se keni zbatuar fare. Jo, është zbatuar me përpikmëri. Ka qenë një listë gjatë propozimesh, doni të vërtetën. Cila është e vërteta, nga verifikuat, ju bët listën brenda ditës e quat gjysmare e litrë, latë kokërën e namit atje, s'kishit asema, 120 emra. Lista ka qenë 1000 emra dhe lidershi i Partisë Demokratike përzgjedh pastaj. Se lista vjen nga propozimet që kanë ardhur nga strukturat e Partisë Demokratike. Dhe propozimet nga strukturat e Partisë Demokratike janë marrë që 2 muaj më parë. Verifikimi që është bërë ngritur një komision i cili drejtohet dhe edhe aktualisht, drejtohet nga doktor Halim Kosova, një personalitet i nderuar nga figurat më të shkëlqyera që ka Partia Demokratike sot dhe që ka pasur ndër vite, i cili ka bërë verifikim me një komision të ngritur të drejtuar nga ana e tij me jurist profesionist, ka bërë verifikimin e çdo kandidati për kandidat. Se kush doli më pas kandidat, u vendos lista për 140 emrash, e cila është sot publike. Më fal të them që dole blloftë. Verifikimi është bërë. Pse? Sepse doktor Kosova në atë vend pardje tha që nuk kemi pasur kohë me listin që doli që të verifikohen. Jo, verifikimet janë bërë se ka një proces 4 muaj. Ke dal blloftë Dorian. Nuk e kam dëgjuar zotin doktor Kosova. Por ju siguroj që komisioni ka funksionuar. Mos e thuaj më këtë. Në informacionin që kam unë, komisioni ka funksionuar plotësisht. Kështu që Dorian mos e vazhdo me atë se i the 2-3 herë kësaj që dole bllov kështu sot. Ka një pyetje konkrete për ju. Sa është fatura për arsimin me që ju përmendët edhe atë punën e? Është 60-70 milionë euro në vit. Por kjo do të kërkojë edhe një investim me shtesë, në infrastrukturën në gjithë vendin. Gjithë. Po flasim për drekën e fëmijëve. Jo, totale, fatura e pagave, shtesë dhe personelit. Atëherë, pagat... Jo, shtesë e personelit, se do kesh edhe shtesa e personelit, po pra. Pjesa që neve kemi llogaritur është llogarisë masën 10 miliardë lekë të reja, 9.5 deri në 10, e cila është afërsisht në masën 70 milion euro në vit. Këtu pa përfshirë pjesën e investimit, investimi i cili është i nevojshëm për të bërë në shkolla të caktuara për krijimin e ambienteve, krijimin rekreative apo të mencave për kace kush fëmijë do të marrin ushqimin. Dhe prandaj ky nuk është i premtimit të cilin ne e bëjmë të realizojmë brenda mandatit parë të qeverisës, por në objektivin ton, në rastin ton që neve të kemi kapacitetet plota dhe të mos bëjmë gabime rrugës, mendojmë, shpresojmë që parashikimet tona është gjysmën e shkollave, duke filluar që nga qendrat urbane, të cilat kanë dhe hapësira më të mëdha shkollore, le themi strukturat arsimore kanë dhe hapësira ku mund të sajosh, mund të krijosh mencat për kace për sa i përket dhe ta adoptosh këtë lloj praktike mbar ndërkombëtare të suksesshme. Shpresojmë që brenda vitit të parë qeverisës neve të akomodohemi në gjysmën e strukturave arsimore të nivelit 9 vjeçar dhe të mesëm. Okej, tani me qemi në fund të emisionit, unë do dua një pyetje për të dy, por shkurtimisht. Është edhe pyetje, po edhe një lloj që disa pika të programit të Partisë Demokratike që ju mendoni që do t'i bëni, do të realizoni në 4 vitet e ardhshme. Madje edhe në një vepër publike, në një diçka të re që ju e keni të përfshirë aty. Patjetër. Po shkurtë, nuk po e vë kohën atje, sepse kjo është... Kolonat e programit Partisë Demokratike janë shumë qarta. Taksimi ullët për të qenë konkurrues në Ballkan dhe për të incentivuar, për të mbështetur qytetarët, konsumatorët dhe bizneset. Mbështetje të taksimi ullët do të thotë implementimin e taksës 9%, taksës shesht, për tatim fitimit, tatim mbi të ardhurat, tatim mbi qerat, mbi çdo të burimi që kanë familjet dhe individët shqiptar, ulje në nxjerrimin e dividendit, implementimin, hapi më kurajos të 25 viteve të fundit që është rishikimi i normës të TVSH-s, është një hap shumë kurajos, i cili do një vullnet shumë të fortë, do një seriozitet shumë të madh, por që ne besojmë në veten tonë që doja dalim për ta ulur gradualisht vit pas viti për të arritur në fund mandatit
me një normë të tatimit vlerësuar në masën 15%. Kemi mbështetje të sektorëve kryesor, siç është shëndetësia, kur ne nuk flasim për shëndetësi falas, po flasim për një shëndetësi më dinjitoze, me ilaçe të cilat janë më cilësore, jo si ilaçet sot që na vijnë nga vendet jashtë Komunitetit Evropian. Si edhe kur ishit ju? Jo, ka pas standarde, tash vjen keq, ka pas standarde, këta i çbën standardet. I çbën se ka pas debat 4 vjeçar për të gjë, të cilët edhe ju jeni ndjeni. I çbën standardet, një shëndetësi me standarde, një shëndetësi të financuar me burimet, me ato burime financiare, duke mirë menaxhuar fondet buxhetore, njëkohësisht duke mbështetur edhe sektorët të tjerë, si është sektori bujqësisë, ku gjysma e popullatës shqiptare jeton në fshat, bujqësia duhet mbështetur. 100 milionë euro do të jenë subvencionet në sektorin e bujqësisë, blegtorisë, agrobiznesit, dhe 50 milionë euro do të jenë investimet që do të hidhen vit për vit në kanalet e ujitjes dhe kullimit. Sot kemi një Shqipëri të tërë, sot kemi fshatra të tërë që kanalet nuk funksionojnë. Në rastin më të mirë kemi fshatin që një pjesë e kanaleve punon, gjysma e tyre punon dhe gjysma e tyre jo. Toka ka nevojë për ujë, toka ka nevojë të punohet. Por në rrugë tjetër si ato i bët në ato 8 vjetë? Patjetër, investimet. Në një rrugë konkret, në një projekt konkret. Projekti konkret është vazhdimi i projektit që ne kemi lënë për gjysmë që para 4 vitesh, pasi gjatë atyre 4 viteve është bërë 0 kilometër rrugë serioze në Republikën e Shqipërisë. Nuk ka një projekt serioz të hapur dhe në filozofinë tonë që infrastruktura e zhvilluar, zhvillon njeriu, zhvillon ekonominë, zhvillon tregtinë, zhvillon biznesin, neve do të vazhdojmë me filozofinë tonë të investimeve. Ta përsëri fjalën. Jo, nuk ka fjalë, është filozofi që ne do kemi patur dhe do ta vazhdojmë edhe në të ardhmen. Po, zonjë, për ju? Atëherë në këtë fushatë dhe në programin tonë që kemi, jemi paraqitur para qytetarëve me idenë e vazhdimit të reformave të nisura, me qëllim çuarjen përpara deri në fund të atyre angazhimeve të marra. Pa diskutim reforma në drejtësi është një prej tyre, sa i takon ekonomisë, ne do të vazhdojmë përpara me rritjen ekonomike të Shqipërisë, si në da qemë deri në 5.5%, dhe ndërkohë modelet që paraqesim kanë të bëjnë pikërisht me disa sektor. Së pari, ajo që është për të vlerësuar ka të bëjmë me faktin se ne do të krijojmë mundësinë që në Shqipëri të kenë 220.000 vende të reja pune, do të vazhdojmë mëtej me formimin 220.000 vende pune deri në fund të mandatit tonë qeverisës, i cili do të realizohet nëpërmjet nxitjes të investimeve të huaja, sipas lehtësirave fiskale që kemi filluar dhe do të vazhdojmë të bëjmë në mandatin tonë, në mënyrë që të nxisim investime në Shqipëri dhe të nxisim partneritetin publik-privat. Ne do të vazhdojmë të forcojmë formimin profesional si edukim dhe qendrat e këshillimit të karrierës. Në çdo bashki do të kemi një qendër formimi profesional dhe një shkollë profesionale. Në çdo bashki gjithashtu ne do të kemi edhe mundësinë që atje ku ka sigurisht universitetet, të kemi dhe qendra këshillimi karriere dhe të kemi një sistem kombëtar gjurmimi për punësimin. Ky sistem kombëtar gjurmimi për punësimin do të bëjë mundur që studentët që në shkollë të kenë mundësinë e gjetjes së një pune. Përveç kësaj, një nga ato që ne e quajmë një reformë të nisur dhe do të shkojë deri në fund, ka të bëjë pikërisht me faktin e shkollës si qendër komunitare, në mënyrë që shkollat tona të përdoren edhe për aktivitetet të tjera, të cilat japin rëndësisë mundësitë shumta ekstrakurrikulare tej orës së mësimit. Do të vazhdojmë reformën për rritjen e standardeve në universitete, për rëdhënien e standardeve të dinjitetit deri në fund pedagogëve sa i takon gradave të tyre. Do të vazhdojmë reformat e nisura në shëndetësi. Ne do të përfundojmë brenda mandatit tonë të dytë 100% shëndetësinë falas, shërbimin universal, do të ndërtojmë një spital rajonal në qytetin e Fierit. Ky do të jetë një investim i madh publik. Do të kemi, siç do të kemi investime të tjera publike, është rruga e Arbrit, do të kemi rrugën e Thumanës, do të kemi paketën 1 miliard për Shqipërinë, i cili do të shtojë Shqipërisë 141 shkolla të reja. Me detaje mund t'ja u shpjegoj, po t'i mbaroj njërë pikat, janë investimet strategjike të cilat përfshihen në paketën 1 miliard euro, që do t'jenë disa investime në bashkëpunim me sektorin privat për të arritur në të njëjtën kohë dy qëllime. Qëllimi i parë është që të kemi vepra dhe shërbime publike në një kohë më të shkurtër me investim nga privati dhe të kemi në të njëjtën kohë edhe privatët të futur me mjetet e tyre dhe me aftësitë e tyre
në investimet publike në mënyrë që të jepet hov rritjes ekonomike. Përveç kësaj do të flasim, e tham që nuk ka orar për çështjen e programit dhe unë nuk ju kundërshtova, nuk ju thash që është barabart me. Tani është barabart dhe më vjen shumë keq tani. Ja unë arbitri nuk dua ta kthej në aludime këtë gjë. Fola për projektin 1 miliard euro. Pra, po ju shpjegoj gjithashtu që arsimi do të vazhdojë gjithashtu, reforma në arsim do të vazhdojë të shkojë deri në fund. Gjitha pikat e programit tonë janë në faqen e Shqipërisë që duam, gjithë programi është atje, Shqipëria që duam është pikërisht ajo, e cila do të ketë në themel të saj shtetin, barazim para ligjit, reformën drejtësisë të zbatuar, do të ketë më shumë punë, më shumë mirëqenie. Do të rritet punësimi në Shqipëri asnjëherë tjetër në këtë mandat. Okej. Një sekond ti, jam unë këtu. Atje dhe partia jote bëj ti. Ju lutem. Jemi në minutat e fundit të emisionit. Duhet të shpalosim programet dhe thamë që do të shpalosim nga 30 sekonda. Dhe për 30 sekonda unë thash atë që thash. Nëse do flasim nga 4 minuta? Jo, 30 sekonda. Jam edhe me kronometër. Jam unë arbitri këtu. Tani kur bësh ti arbitri, të lutem, të lutem. Kam kohë, kam nevojë për kohë për të shpjeguar. Tani ti ke 2 orë këtu tani, të lutem tani. Po vjen keq tash. Unë jam gazetar. Edhe të paktën synimi im profesional dhe gjithë kolegëve mendoj të jemi të pavarur ose të jemi profesionistë që të mirë se sa të pavarur. Po votojmë, edhe unë votoj. Nuk kam lënë asnjë herë pa votuar në këto 27 vjet. Dhe unë pyetjen e kam për të dy. A ka mundësi ti në 30 sekonda të më thosh mua pse unë do të votoj Partinë Socialiste dhe ju pse unë do të votoj Partinë Demokratike? Ka dhe alternativa tjera, është LSI-ja, është Libra, është PDU-ja, është s'më vjen tani PA-ja, ka plot, pse unë do të votoj ju? Sepse është e vetmi alternativ. Jo, ma thuaj mua, jo si fjalim, jo si miting. Po ty prapë ta them. Po të shoh në sy bila. Po se kështu si haun këto, është e vetmi alternativ. Është e vetmi alternativ. Jo vetëm Holandi, ti voto PS 1, 2, 3. Se nuk ka alternativ tjetër këtë votosh Holandi. Sa më shumë mendim fare. Sepse ti sot ke një alternativ, partia meqense është kolegu në studio, po të vjen sot me alternativë që të ketë kryeministër zotin Lulzim Basha, ishte kryetar bashkie Fjeti Gjum, ishte ministër Rendi, në të vetmen kohë të historisë, kura ishte ministër Rendi, patëm në protesta qytetare të vrarë. Ishte ministër i jashtëm në Shitidetin, ishte ministër i transportit, na bëri atë që sot të gjithë e dim, pati një abuzim me investime për rrugën e kombit. Më thoni një sukses të kësaj zotërie. Pra nuk ka alternativë tjetër. Mundi e Tiranës në zgjedhjet bashkiake. Ky është sukses i madh. Një suksesshëm bashkie, një kryeministër i suksesshëm me reforma progresiste të çuara përpara, të lëvduara dhe të mbështetura nga ndërkombëtarët, sa ka mbështetje sot Shqipëria nga ndërkombëtarët, sa ka pasur. Jo të votoj Dorian, jo unë. Edhe një politikan të rëndësishëm, i cili ishte faktor në zgjidhjen e një krize drejt stabilitetit që po shkonte vendin. Tani dhe për një gjë tjetër pse do ta votosh Partinë Socialiste, ka të bëjë me faktin se ka një listë kandidatësh që është ku e ku me listat e gjitha partive tjera. Ka një list, një escort ekspertësh që përfaqësojnë grupe ndryshme të shoqërisë dhe kjo escort premton që atë program që përfaqëson Partia Socialiste me krye Tiranën do ta zbatojë nesër. Nuk ka alternativë tjetër. Nëse doni të flini gjumë, votoni ata që flen gjumë. Nëse doni që Shqipëria të shkojë përpara, doni e ke fjalën do, jo doni më shumë. Do. Tani sa të ta thoj aty, po ja thash pak dhe publikut. Dorian, pse ma mbush do të më mua të votoj Partinë Demokratike? Patjetër që ta mbush mendjen, sepse ne jemi partia e taksimit të ulët, ti si profesionist i lirë që ke rrogën e lartë, do taksosh shumë pak. Ti se kam rrogën unë, po. E dim shumë mirë, realitetin e dim se sa funksionon, se si funksionon rrjeti mediatik, sepse ne jemi parti që jemi për taksim të ulët qytetarëve shqiptar, jemi për implementimin e taksimit shesh 9%, jemi për TVSH-n e ulur, jemi për rritjen e investimeve publike kur ju e dini shumë mirë dhe si gazetar serioz që jeni, e dini shumë mirë mungesën e investimeve strategjike dhe jo strategjike gjatë 4 viteve të fundit. Ne jemi për mbështetjen e shëndetësisë dhe nuk bëjmë premtime false si shëndetësia falas, por premtojmë një shëndetësi më të mirë se kjo që është sot, dhe jeni një ndërgjegjëm që nuk ka shëndetësi falas, por ka hapësira për ta përmirësuar shëndetësinë. Neve jemi për arsimin që të ndihmojë familjet shqiptare, duke ndihmuar dhe praktika ndërkombëtare, duke i sjellë në Shqipëri me ato mundësi financiare që neve kemi. Neve jemi për mbështetjen e bujqësisë, ku ju si gazetar serioz që jeni, e dini generale të shëndetësisë të bujqësisë shqiptare, ku fermerët shqipraktisur dita ditës dhe kanë nevojë për mbështetjen e shtetit, kanë nevojë për mbështetjen e buxhetit të shtetit, në mënyrë që ata i të kontribuojnë më pas në buxhetin e shtetit. Jo, për gjithë këto gjëra. Se unë pyeta për veten time. E para, tjetër, duhet të votosh në Partinë Demokratike sepse ne jemi ata të cilët insistuam në luftën tonë dhe e bëm
vizibël për çdo kënd, që kanabizimi në Shqipëri është një shqetësim shumë i madh. Kush është prindi në Shqipëri? Kush është personi i ndërgjegjshëm në Shqipëri? Absolutisht duhet të jetë shumë serioz në çështjen e kanabizimit, çështjen e ekonomisë, çështjen e shëndetësisë, çështjen e arsimit, sepse ju jeni ndërgjegjshëm përsëri vetë zoti Qafoku, të lutem edhe mbarova. Ndërgjegjshëm që 300.000 shqiptarë nuk janë budallënj që ikin nga Shqipëria. Janë sepse janë detyruar të ikin sepse u ka munguar shpresa. Tani ca mes tyre janë dhe budallëj po. Jo, unë mendoj që ka budallëj, unë mendoj që ka njerëz me shpresë dhe pa shpresë. Kush ka shpresë vazhdo të rri, kush nuk ka shpresë normalisht largohet nga Shqipëria. Dhe për gjithë ato arsye, pa hyrë pasaj pjesës së emrave, mendoj që të dyja palët kanë emra shumë të mirë, por ama shqyqyrë zotit që erdhi dita, që Partia Socialiste të krenohet me listën e deputetëve, dhe nuk ka më ato kriminalët që ka pasur në parlament, cilët zaptonin në fund e shqyqyrë zotit që erdhi, që u miratua isha inderuar që kisha dy njerëz me të vërtet shumë interesant, shumë mrekullueshëm, për ju unë kam shumë respekt nominalisht edhe për ju zonjë dhe për ju. Është tjetër gjë programi dhe debati që keni bërë këtu. Unë ju uroj suksese. Faleminderit që ishit në emisionin tim. Ju uroj suksese. Faleminderit që ishit në emisionin tim. Të nderuar teleshikues, ky është emisioni i sot, nesër në orën 13:00 ritransmetim nga unë në Qafoku. Na dhe mirë.